Ja ku jemi në takimin e fundit të javës e premte 29 mars për të qëndruar së bashku në Dita Jonë në A2 CNN me ne natyrisht, por edhe me gazetarët tanë dhe gjithçka tjetër që do t'ju servirim sot në program. Unë jam Aulona Minga. Unë jam Blendi Salaj, drejt për drejt nga Aba Center këtu në kryeqytet zonja e Zotrinj. Ju mirëpresim në programin e ditës sotme. Është e premte, ndërsa bëheni gati për po themi këtë sulm të fundit para fundjavës, ne do t'ju informojmë e sjellim disa prej temave të ftuarve shumë interesant që na shoqërojnë në këtë aktualitet. Kështu që e nisim me disa prej titujve kryesor për sot. Sot në program do t'jemi bashkë me kritikun letrar Agim Baçi për të folur për letërsinë si çdo të premte. Do të flasim sot për disa prej përfaqësuesve të letërsisë bashkëkohore shqipe, për emra si Ardian Kurçuku, Gazmet Kaplani, Arben Dedja e të tjerë kontribues në letërsinë tonë moderne. Rubrika Bota në një javë kthehet këtë premte me lajmet më të spikatura nga bota pas raportit hetuesit Robert Mueller, i cili shkaktoi akuzat për bashkëpunim me Rusin. Presidenti Trump është hedhur në sulm dhe premton se do të hetojë ai tani kritikat e tij. Një tjetër zhvillim ka pasur midis Kinës dhe Evropës, cilat thellojnë marrëdhëniet kur presidenti Xi Jinping vizitoi 3 vende evropiane brenda një jave dhe në fund Theresa May sakrifikohet për Brexit dhe premton dorëheqje nëse marrëveshja e arritur prej saj do të miratohet. Zhvillimet politike të kësaj jave do të zënë vend sot në program, kur bashkë me ne në studio do të jetë edhe producenti Dorian Kodraja e CNN, me cilin do të flasim mbi protestën e vazhdueshme të opozitës, dopingun e Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shkarkimin e një pjesë të trupit diplomatik me motivin e nepotizmit. Pyetja që kemi zgjedhur sot për ju është një tjetër nga këto dilemat, cilat njëri shkruante vetëm berberët dhe shoferët i dinë këtë punë. Por shiko, është një pyetje nga këto hipotetiket, mendoni sikur të kishit shkopin magjik për shkak. Kryeministri përmendte pas thotë nuk e kam. Po sikur ta kishim. Shkopin magjik dhe ky do të zgjidhte vetëm një problem të Shqipërisë sot. Cili do të ishte problemi që ju do të zgjidhnit që të zgjidhnit? Pra, nga do t'ja fillonit me pak fjalë, pra, nga çfarë do të mendonit që është ai problemi më imediat, ai që duhet zgjidhur me i pari, pra, nëse do ta kishit të mundësinë. S'është e lehtë, është pyetje e vështirë, me thënë drejtën, çfarë do ta bësh? Të paktën shqiptarët se mos kur në ambientin tavolina kur pin kafe, bëhen kryeministër qoftë edhe për 10 sekonda. Edhe thon sikur të isha kryeministër do kisha bërë këtë apo atë. Ja, për një moment. Po kryeministri vetë s'kam shkopin magjik, po mendoj sikur të bëhesh gjeniu i llampës për Shqipërinë. Kam përshtypjen se po. Sa kryeministër. Mirë, ti për shkak çfarë do ndryshoje? Nuk e di se çfarë do ndryshoja. Disa mentalitetet. Nëse edhe kjo është shumës, pastaj se ato shkojnë, po mendjet e njerëzve mendoj. Nëse mendjet e njerëzve do të fillonin të shikonin gjërat ndryshe, ndoshta ashtu siç janë vërtet, dhe jo me gjithë këto re të zeza që na qarkullojnë ndërmend, ndoshta do të ishte një vend ku dielli shkëlqen pak më shpesh. Mirë, po, qëndron. Fola gjithë metafora, kështu pak. Nuk ka lëvë të fare për të replikuar, gjithsesi edhe unë këtë do të thoja, do të zgjidhja pikërisht. Mendjet? Do të thoya që problemi i parë që do të zgjidhja do ta shikoja tek vetja, ndoshta sepse ne shqiptarët në përgjithësi problemin e tyre shikojnë gjithmonë tek të tjerët, janë ata që kanë fajin, të tjerët nëse jemi në këtë situatë etj. Ashtu dhe? Në krahasim, je shumë mirë. Ashtu, kështu që është mirë ta nisim pak nga vetja, të shkojmë çfarë korrigjojmë tek vetja jonë, pastaj besoj që dal nga dal do të ndryshojmë diçka që edhe ajo që na rrethon. Pëlqen kjo. Kjo jo është po patjetër edhe modeste në sensin që përsjell, kështu që prit se nuk kemi dëgjuar akoma. Jo, sigurisht, këtë e thon të gjithë. Jo, një sekondë, jo, prit. Prit tani se do marrim një përgjigje tjetër. E çoj. Ti e di se ku e kam në zemrën dhe gjithë atë. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Bled. Mirëmëngjes. Atëherë, ti Erion Dushi, çfarë mendimi ke? Nga do t'ja nisje? Po me sa duket e nisë ti mendimin tim dhe sikurse the ti, Shqipëria nuk ka probleme, pasi problemi jemi ne. Ne jemi Shqipëria. Dhe unë do shkoja më në bërtham. Unë do mundohesha të trajnoja gratë shtatzëna që nëpërmjet edukimit qytetar të siguroni një të ardhme më të mirë. Një sekondë, ti po thua ti do shkosh tek ti do punoje me nënat, në që nënat punonin me fëmijët e tyre. Jo, unë do punoja me gratë shtatzëna, pra që në embrion, që në ngjizje të fillonte një lloj tjetër trajtimi kësisoj me njerëzimin, sepse që aty fillojnë, çdo gjë që aty, pastaj lindemi, shiko, ne që jemi lindur, jemi rritur, jemi djegur. Kështu që duhet shkuar te bërtham, çdo gjë duhet të ndryshojë aty. Nuk kam hequr dorë, unë kam mendje shpresë tek ti. Megjithatë, me që do që ta nisësh me gra shtatzëna, dakor, aty duhet ishte e ardhmë është tamam në gjenezë, është shumë biblik në këtë sens. Fiks, po, mirë. Unë besoj ta është më mirë ta mbyllim këtu se diskutim, sepse
Do të hante vërtet Më shumë futën në kohë. ide këtë mjekësisë që nuk e kontrollojnë dot. Po. Mirë, Erion, faleminderit për përgjigjen, linja për ty atë. Faleminderit ju. Protesta e opozitës para parlamentit gjatë kësaj të enjte e njohu kulmin e saj gjatë fjalimit të kryedemokratit Basha, i cili bëri thirrje për vdekja demokraci. Gjatë këtyre momenteve, persona të shumt synuan të çanin kordonin policor, të cilin arritën ta shtynin me disa metra. Basha i quajti protestuesit ushtria e lirisë që lufton për një Shqipëri si gjithë Europa. Protesta u zhvendos më vonë tek Ministria e Brendshme, ku dëgjoheshin thirrjet për lirimin e protestuesve të ndaluar dhe u qellua me bojë në drejtim të godinës së ministrisë. Marshimi u mbyll sikurse edhe më herët dhe herët e tjera para se listë së Partisë Demokratike. Nuk ka kompromis me opozitën dhe as shtyrje të zgjedhjeve vendore. Ka qenë i prerë kryeministri Rama në mesazhin e përcjell nga salla e parlamentit me njerëz apo jashtë, opozita e mbylli protestën dhe qytetarët zbrazën sheshe. Hyn ata në zgjedhje, syn ata në zgjedhje. Zgjedhjet vendore do të bëhen në afatin e caktuar dhe ne do të marrim përsipër të qeverisim edhe aty ku ata ka qeverisur deri sot. Kryeministri Edi Rama është shprehur në një rast i gatshëm të takohet me presidentin rus Putin, por edhe pse ende nuk ka një kërkesë zyrtare, takimi duhet të realizohet pavarësisht se në gjendjen e tanishme nuk do të ishte i mundur, tha ambasadori i Federatës Ruse Karpushin në emisionin i ftuarit të gazetarit Endri Xhafu. Arsyeja sipas tij pse duhet takimi është traktati i miqësisë dhe bashkëpunimit mes dy vendeve i përgatitur që në vitin 95 që nuk u nënshkrua kurrë. Ambasadori shtoi se pati një tentativë 3 vite më parë për ta finalizuar draftin. Karpushin u ndale dhe tek financimet ruse edhe tek rasti i fundit me Partinë Demokratike, ku e mohoi kategorikisht duke thënë se këto janë hamendësime. Rumania mbështet hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo u konfirmua nga eurodeputati rumun Viktor Boshtinaru, i cili në një intervistë për Deutsche Welle thotë se do të ishte mirë që Këshilli i Bashkimit Evropian në qershor të jepte sinjalin për hapjen e bisedimeve me Maqedoninë e Veriut dhe konkretisht hapjen e disa kapitujve të negocimit me Shqipërinë. Rumania e ka vënë zgjerimin e Ballkanit Perëndimor si prioritet e agjendës së saj gjatë presidencës së Radhës së Bashkimit Evropian. Të sjellurit mirë me të tjerët u langthin dhe të bën të lumtur. Në këtë përfundim kanë arritur disa studiues amerikanë, të cilët konstatuan se fjalët e mira ndaj njerëzve ndikojnë drejt për drejt në humorin e tyre. Për këtë u mbështetën në ndihmën e 500 studentëve, duke u kërkuar atyre të ecnin për 12 minuta në korridoret e universitetit, por secili prej tyre duhet të bënte diçka ekstra teksa ecte. Rezultatet treguan se studentët që ishin sjellë mirë me të tjerët ndiheshin shumë më të lumtur. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendje dhe ritakojmë pas 30 minutash. Pra kur sillesh mirë me të tjerët, ndihesh mirë vetë, gjithçka funksionon. Pra, shikon që zanafilla është pikërisht tek vetja jonë. Patjetër. Faleminderit Erion. Gjithçka qarkullon pra, energjia qarkullon, lëshon energji pozitive dhe merr energji pozitive. Me sa duket po. Është pak si moti. Si moti ose më mirë le të themi që gjithçka në qarkullon. Ose më mirë le të themi si kjo era që ishte sot në Sot ka erë, po. Pra sot përgatituni, të paktën kur dolëm ne nga shtëpic, frynte shumë erë, dhe pse ditë është një ditë e bukur, një ditë e bukur me diell. Sot duhet xhel. Po, sot zonja mblidheni flokët, mos i lëshoni. Okej, Tanja, ky perceptimi ynë është i drejtë apo jo? Nuk është perceptim, është ndjesi e keni lirë. Në fakt që ditën e dieshme dhe ne dje theksuam që era her pas here do të jetë problematike, vijon të jetë problematike, megjithatë, mirëmëngjes të nderuar shikues të A2-CNN. Do të flasim për kushtet e motit sot, por edhe në fundjavë. Përgjithsisht moti do të jetë i kthjellët, do të dominohet nga kthjellimet e gjithë Shqipëria, vranësia të lehta dhe kalimtare do të ketë në zonat malore, më të dukshme do të jenë në ekstremin verior, por edhe në zonat lindore deri pranë juglindjes. E njëjta situatë parashikoj që të jetë edhe gjatë ditës së shtunë dhe të diel. Por ajo çfarë do të vlerësuar janë temperaturat. Sot ka patur një rënje të ndjeshme të temperaturave. Rënje të lehtë në zonat lindore, rënja është ndjerë më në fund me 2 gradë edhe në zonat e ultërësirës, ku pjesa më e madhe e ultërësirës perëndimore ka shënuar nga 4 gradë deri në 8 gradë, vlera më e lartë gjatë mëngjesit të sotëm ka qenë 8 gradë në zonat bregdetare, ndërkohë -2, -3 është shënuar në Verilindje, 0 -1, pjesa tjetër nga Elbasani deri poshtë afër Bilishtit. Ndërkohë, mesdita e sotme sjell një rritje të lehtë të temperaturave, presim që maksimumi sot të shënojë 20, 21 në zonat veçanta dhe 22 gradë Celsius, këto pritet në ekstremin jug perëndimor të territorit shqiptar.
Theksojmë që era do të jetë problematike jo vetëm në ditën e sotme, por edhe gjatë fundjavës, era do të jetë her pas here problematike, pra gjithkohës pritet që të fryjë mesatare dhe her pas here problematike, kështu që edhe për fundjavën që do të jetë më të kthjellët dhe temperaturat mbeten relativisht të ulta, në fakt edhe gjatë mëngjesit së shtunës, vetëm të dielën ndihen temperaturat dhe një rritje më të ndihshme do ketë vetëm ditën e hënë të temperaturave. Mëngjesit janë të freskëta, ditët do të jenë të kthjellëta, por her pas here do të ketë problematikë, do të jetë parametri i erës. Ky është informacioni për sot dhe për fundjavën, megjithatë detajet e tjera ne do t'i japim edhe në 2 apo shumë rastet e tjera që do të jemi sot gjatë ditës këtu në A2 CNN bashkë. Okej, Tanja, faleminderit. Në rregull. Super. Mirë, do të shikojmë pak trafikun në kryeqytet në këtë momente, sa zotrin, të shohim cilat janë ato kryqëzime rrugë që paraqiten më me ngadalësim. Kjo. Okej, më thonë që të kemi pak më vonë. Mbase nga një ranë më mirë, sepse tani dihet që gjithsesi trafiku është relativisht i qetë edhe nuk ka lëvizje. Shikojmë anën më pozitive të gjërave, po ta vërtetojmë, ja e shikojmë atëherë. E ndjekemi çik? Dakor, ja shikojmë pak. Atëherë le të shikojmë pra trafik gjithandej, se zotrin, ndryshe nga ç'mendonte Olona, trafik gjithandej. Jo, ke drejt, si zakonisht në këtë kohë, por shohim pra pak ngadalësime ka vetëm tek rrethrotullimi i Shqiponjës, shohim se tek rruga e Durrësit gjithashtu mund ndalloni pak ngadalësim dhe rruga Dritan Hoxha pra është zogujzi atje, tek 21 dhjetori është semafori pranë inxhinierisë, siç i themi, që ka ngadalësim, rruga e Kavajës ndërsa afrohet tek sheshi Skënderbej pak, por në përgjithësi pastaj kalimi është i lirë, edhe në Unazë shohim se është i lirë. Nëse zmadhojmë pak hartën, shikojmë pjesën lindore të qytetit, tek qendra spitalore universitare Nën Tereza është trafiku i zakonshëm dhe po të shikojmë ka pak të kuqe atje ku ndodhet tregu industrial, pra kryqëzimi rrugës 5 Maj me Unazën. Kaq për tani, Olona ka të drejtë, si gjithmonë, këtu në Dita Jonë, është pak trafik pra sepse është heret, por pak më vonë do të shikojmë edhe se ku ndodhen këto nyjet e vështira. Tani do të takohemi me kolegun tonë Erald Kodeli, i cili na pret në redaksin e sportit. Erald, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Erald, besoj se kemi të reja për sa i takon edhe trajnerit. Kemi të reja. Të reja. Të reja. Kemi të reja me reja, por presim, në fakt sot mund të jetë dita vendimtare për të mësuar diçka më tepër rreth trajnerit e Direja, sepse Shqipëria në fakt është në pritje. Pas largimit të Panuçit dhe emërimit të përkohshëm në stol të dyshes Bulku Mema, Federata e Futbollit nuk ka hequr ende dorë nga pista e trajnerit 73 vjeçar sipas mediave italiane, ish tekniku i Napolit, Atalantës dhe Lazios, i është lënë kohë deri të premten për të dhënë një përgjigje. Nëse e pranon ofertën teknike, por edhe financiare, Edi Reja synon të vinë në Shqipëri me kalorin si zvendës trajner me këtë të fundit, që duhet të zgjidhë ngërçin me Ternanën, klub me të cilin ka kontratë deri në vitin 2020. Në orët e fundit, kur po fliten edhe emrat e trajnerëve shqiptar nga Besnik Hasi i Arjan Peço, është zbehur disi pista e një tjetër italiani, Luigi De Canios. Dhe do të qëndrojmë në ambientin e kombëtares. Tottenhami vazhdon të kumgull për shërbimet e Thomas Trakoshës. Portieri shqiptar është kthyer në një prej objektivave të merkatos së klubit të Premier Ligës, i 24 vjeçarin që cilësohet si pasardhës i denj i kampionit të botës me Francën Hugo Lloris. Por Lazio nuk ka ndërmend të bëjë ulje në çmim. Një vit më parë klubi serisar refuzoi afro 30 milionë euro nga Liverpooli. Për të nisur negociatat, oferta duhet jetë të paktën 40 milionë euro. Dhe nëse Tottenhami do ta paguante këtë shifër, Strakosha do të bëjë blerja e dytë më e shtrenjtë në historinë e klubit, pas mbrojtësit kolumbian Davison Sanchez Mine i paguar 49 milionë euro. Do të qëndrojmë në Angli në Premier League, aty ku Manchester United konfirmoi Ole Gunnar Solskjaer në krye të ekipit. Trajneri i emëruar përkohësisht në vend të Jose Mourinhos firmosi më në fund edhe kontratën për 3 vitet në vazhdim. Sipas marrëveshjes së re, norvegjezi 46 vjeçar do të qëndrojë në Old Trafford deri në vitin 2020. Vendimi i klubit erdhi pas hecurisë së shkëlqyer të skuadrës, ku prej emërimit gjatë dhjetorit të kaluar, Solskjaer ka drejtuar United në 10 fitore në 13 ndeshje të kampionatit, ndërsa realizoi edhe mrekullim duke i kualifikuar në çerkfinalet e Champions League përballë favoritëve të Paris Saint-Germain. Kapiteni i ekipit të 14 vjeçarëve të Galatasarayit mori vlerësime nga mbar bota pas fair play të shfaqur në një ndeshje. Djaloshi zgjodhi të mos shfrytëzonte një penallti të padrejtë të fituar nga ai vetë dhe të akorduar gabimisht nga arbitri e takimit. Edhe pse vetëm 13 vjeç, Beknaz
Amazubekov vendosi ta godiste topin jashtë. Në atë moment, ekipi Galatasarayt kryesonte 1-0 përballë bashkëmoshatarëve të Istanbul Sporit, ndërsa ndeshja përfundoi me rezultatin e përgjithshëm 3-0. Këto ishin lajmet sportive përsa i takon këtij segmenti të parë. Blendi dhe Aulona, sërish për ju linja. Faleminderit Herald për informacionet që na dhe, do të ridëgjojmë sërish së bashku natyrisht. Okej, tani është momenti të rikujtojmë edhe një herë tjetër pyetjen e ditës, meqense jeni këtu. Pra, nëse do të mund të zgjidhni një problem në Shqipëri, nga do t'ja filloni? Pra, kjo është pyetja që ne ju bëjmë dhe dilemë fort. Dilemë fort dhe në fakt nga përgjigjet që na kanë ardhur janë vërtet tepër fantazi dhe Disa janë fantastike, disa janë, nëse gjeni humor në këtë pyetje, ashtu qoftë, sepse edhe kjo vlen, por e janë në faqen tonë në Facebook, pra tek A2 CNN Zoe Zotri, mund vini atje të lini komentin tuaj, është faqja, gjithashtu gjeni lajmet gjithkohës atje, mund ta ndiqni edhe televizionin live, por sot pyesim për mendimin tuaj, pra nëse keni shkopin magjik dhe mund të zgjidhni një problem nga këto që Shqipëria ka plot, nga do ja nisni. Po, në fakt kanë ardhur shumë përgjigje dhe më vjen keq që nuk kemi aq kohë për të lexuar gjitha. Për shembull, Kevin thotë, mirëmëngjes, do ta nisja nga mendësia që kemi ne si popull, prandaj nuk ecim përpara dhe nuk bëjmë përpara, sepse kemi një mundësi të kalbur. Të gjithë të tjerët i bëjnë gjërat më mirë, ne i bëjmë së prapti, thotë. Ama kritik me veten jemi, ëh? Po, se pasi nuk na mungon. Albani thotë që unë do të ndryshoja varfërinë sepse ajo është nëna e të gjitha të këqijave. Dhe dikush tjetër thotë, Astriti thotë, do të ndryshoja korrupsionin, varfërinë, familjen, sepse korrupsioni është ajo që ka kalbur çdo sektor, krimi sepse është gjithashtu alarmant në Shqipëri, familja sepse aty janë rënjë të gjithë shkallë. Patjetër, siç është edhe Erioni kur thoshte për nënat, pra, nënat. Edhe ka të shumë të tjera komente që do t'i lexojmë natyrisht. Sa thon shëndetësia, sa thon arsimi, ju mund të shprehni opinionin tuaj, mendimi juaj vlen. E mirë presim në faqen e A2 CNN në Facebook. Mirë, tash është momenti të kthejmë kokën mbrapa dhe të shikojmë paksa edhe ngjarjet e kësaj date, është data 29 mars. Të mësojmë se çfarë ka ndodhur ndër vite dhe më pas do të jemi së bashku për t'ju sugjeruar disa prej titujve të mediave online. 1430 Perandoria Osmane nën Muratin e dytë merr qytetin bizantin të Selanikut. Mbretërimi Sultan Muratit shënohet si periudha e luftrave osmane kundër princërve feudal të krishterë të Ballkanit. 1798 formohet Republika e Zvicrës. 1827 në Vjen 20.000 njerëz marrin pjesë në varimin e Ludwig van Beethoven. Ai kishte ndërruar jetë në 26 mars të vitit 1827 pas një pneumonie të rëndë. 1831 fillon kryengritja e madhe bosnjake. Shkak u bën reformat nga sultani për heqjen e sistemit feudal të administrimit. 1852 shteti Ohio në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpall të paligjshme punën mbi 10 orë në ditë për gratë dhe fëmijët nën moshën 18 vjeç. 1864 Britania i kthen Greqisë ishuit e Jonit, të cilët ishin marrë më parë nga britanikët në vitin 1815. 1879 Opera e Çajkovskit, Evgeni Onegin, shfaqet për herë të parë në Moskë. Evgeni Onegin është roman në vargje, shkruar nga Aleksandr Pushkin. 1925 u nda nga jeta Bajram Curri, i cili luftoi për pavarësinë e Shqipërisë dhe më pas për përfshirjen e Kosovës në të. Ai vritet i rrethuar nga trupat zogiste në një shpellë afër Dragobis. Legjenda thotë se Bajram Curri vrau veten për të mos u kapur i gjallë. 1994 serbët dhe kroatët nënshkruan një armë pushim për t'i dhënë fund luftës në Kroaci. 2004 Bullgaria, Estonia, Letonia, Lituania, Rumania, Slovakia dhe Slovenia bëhen anëtare të NATO-s. 2004 Republika e Irlandës bëhet vendi i parë në botë që ndalon pirjen e duhanit në të gjitha vendet e punës, duke përfshirë bare dhe restorante. 1939 lindi në Venecia Terence Hill, emri i artit të së cilit është Mario. Ai është aktor, regjisor, producent televiziv dhe skenarist i njohur italian. Hill njihet për filmat komedi në bashkëpunim me aktorin Bud Spencer. Së bashku formon një nga çiftet më të suksesshme të kinematografisë italiane, të njohur në mbar botën. 1943 lindi Vangelis, kompozitor grek, me një karrierë të përfshirë më shumë se 47 vite, me mbi 40 albume. Vangelis konsiderohet nga kritikët e muzikës si një ndër figurat më kryesore në historinë e muzikës elektronike. 1957 lindi në Shtetet e Bashkuara Christopher Lambert,
aktor franco-amerikan. Ai është mjaft i njohur në industrinë evropiane dhe hollywoodiane të filmit. Shumë mirë. Element Kingu, siç do thosh. Pëlqeu ajo foto që ishte zgjedhur atje. Dakor, mirë, pra ishin këto ngjarjet e datës 29 mars, tani të kthehemi në ditët e sotme për të parë se çfarë ka interesante, çfarë ka të momentit, cilat janë lajmet që janë në faqet e para të mediave online. Dhe fillim si përherë me faqen e a2cnn.com për të parë dhe faqen tonë kryesore, ku në qendër të vëmendjes është dhe intervista ambasadorit rus marrë nga Endri Gjafo tek emisioni i ftuar këtu në a2cnn. Financimet ruse, ambasadori Karpushin tregon përfituesit. Pra, kjo është çka ndër të tjera ai ka deklaruar në këtë intervistë të gjatë, gjithashtu ka deklaruar bazë ushtarake ruse në Nish, ata janë punonjës humanitar. Ndikimi rus, takimi Rama-Putin dhe Kosova, intervista e plot për ambasadorit rus, mund të gjendet në faqen a2cnn. Takimi Rama-Putin, Karpushin i domosdoshëm, por jap se është i pamundur tani. Gjithashtu mund të lexoni sërish nga ambasadori rus, faktori shqiptar nuk merr vendime të pavarura. Deklaratat e metës për Rusin, Karpushin ka haruar atë që bëm pas luftës së dytë botërore. Shqiptarët kanë interes për kulturën tonë, leadershipi demonizon Rusin. Gjithashtu ai ka deklaruar është më lehtë të akuzosh rusët se sa të zgjidhësh hallet e vendit. Pra këto dhe të tjera deklarata që i ka bërë gjatë emisionit i ftuari mund t'i dishni duke dhe mund t'i dëgjoni dhe t'i lexoni duke klikuar në faqen tonë dhe gjithashtu të dëgjoni dhe intervistën e plot dhe ndje tek i ftuari përballë Endri Gjafos. Por gjithashtu në faqen tonë mund të lexoni njoja e Kosovës, sërish pra nga ambasadori rus, rezoluta e UKB-s garanton sovranitetin e Jugosllavisë, nga Rama, pra rikthehemi tek politika vendase, Basha është fshehur mes popullit, tension e përleshje në protest, Basha s'ka zgjedhje me Ramën. Por natyrisht edhe të tjera informacione që vinë nga edicionet tona të lajmeve, nga programet që pasqyrohen në a2cnn.com. Shumë mirë, do të shkojmë tek e përditshmja Panorama tani për të parë disa prej titujve kryesor që Panorama ofron tani në mëngjes. Zotëri, ndryshimi i kodit zgjedhor me opozitën e re. Analisti jap se është grush shteti, pra gjatë diskutimeve në emisionin Open të Eni Vasilit, moderatorja i ka drejtuar një pyetje njërit prej të ftuarve atje, ka qenë kam përshtypjen unë Agron Duka, pra i Partisë Agrare Ambientaliste, dhe e ka konsideruar një grush shteti, pra opozitën e re dhe ndryshimin e kodit zgjedhor. Kemi pastaj gjithashtu në Boshtinaru, në zgjerimi i Bashkimit Evropian drejt Ballkanit Perëndimor është urgjent pra është hapja e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë në Bashkimin Evropian, e cila po kërkohet nga anëtarët e Parlamentit Evropian në Bruksel, mes tyre pra dhe zoti Boshtinaru që përfaqëson në Rumaninë. Emri, do të martohemi shpejt si babai me 2 fëmijë, i zhvati 8.000 euro të dashurës së tij, një tjetër histori dashurie e shkuar keq. Me sa kuptojmë, azil në Francia, thot ministri Leshaj, pas takimit me homologun e tij, mund ta lexoni tek Panorama. Gjithashtu, tek Panorama pasqyrohet intervista e dhënë për a2cnn, pra për Endri Gjafon tek i ftuari. Financime nga Rusia për PD-n, Karpushin dyshoi që biznesmenët rus të kenë interes pra për të, siç po e ndiqja intervistën, thotë ai, thotë që interes do të kishin pra biznesmenët rus për të financuar Partinë Demokratike. Nuk është dhënë asnjëherë, thotë ai, një motiv sepse Rusia do ta bënte këtë. Fotot, ekzekutimi i biznesmenit Polia, dalin detajet të reja, ja ku fshihet autori dhe në fund lexojmë Lubonja Rama po imiton Enver Hoxhën në një kohë tjetër, po të kishte pushtetin e tij, do të kishte bërë më keq, thotë Lubonja në njërin prej deklaratave pra drejtuar kryeministrit Edi Rama. Shkojmë tej me një tjetër të përditshme, tani do të jetë radha e gazetës shqiptare. Po, jemi te gazeta shqiptare, Basha mbyll protestën dhe flet për zgjedhjet, nuk futemi pa ikur Rama. Gjithashtu mund të lexoni video e plot, Basha pra e mbyll protestën, s'do të ketë pakt me Maduron e Ballkanit. Eci më tej protesta para Ministrisë së Brendshme, protestuesit lyen me bojë ndërtesën. Gjithashtu ka dhe të tjera lajme që pasqyrohen tek gazeta shqiptare, emrat sherr me thika mes të rinjve plagoset 21 vjeçari në Tiranë. Gjithashtu shofer, keni kujdes, nga 1 prilli paguani siguracion më të lartë nëse keni historik të pasur aksidentesh. Mund të lexoni gjithashtu, e tham dhe pak më parë, pra ka të bëjë dhe me kronikën, sherr me thika mes të rinjve plagoset 21 vjeçari në kryeqytet. Pjesë e rrjetit të trafikut të drogës në Greqi plagosen 3 shqiptarët. Doli një person si e ndoqën vrasësit këmbakëmbës Jurgen Kurtin. Gjithashtu mund të lexoni DPT mbi 25.000 tatim pagues të informuar mbi ndryshimet, ulet bara fiskale.
Vëllezëri dënoi mjekun në Dibër, një në pranga dhe tjetri në kërkim. Pra këto janë dhe lajmet kryesore që vinë në faqen e parë online të gazetës shqiptare. Eci më tej. Shumë mirë, do të shkojmë në një tjetër të përditshme tani, është rradha e gazetës Tema, apo luhet një version i ri i filmit Ballë për Ballë, është njëra nga pyetjet që bëhet tek seksioni politik tek Tema. Lexojmë një tjetër atje, thuhet e rënd protestuesit e Astirit e rrahin fort e pastaj shkatrojnë makinën nënës me foshnjën 16 muajshe brenda, pra është ankesa e saj se është sulmuar nga protestuesit tek Astiri. Pse e duan amerikanët zgjidhjen e problemit kosovar dhe pse pritet që të ndodhë si vjet? Është një tjetër shkrim që mund gjeni tek Tema, gjithashtu mediat greke. Lulzim Basha, njeriu tek i cili duhet të investoj Athina, është në hapësirat e Temës. Lexojmë gjithashtu vritet shqiptari në Spanjë, ekzekutohet me një plumë në kokë, dhe më tutje tek Tema lexojmë një video nga Qathu e të tjera informacione. Gjithashtu janë pasqyruar disa nga aktualiteti, intervista e Erion Veliajt, ku ka thënë kemi dhënë më pak leje ndërtimi se administrata e mëparshme, Basha i dha leje vetes, ka qenë njëra ndër akuzat që ka ricikluar zoti Veliaj në mbrëmjen e djeshme ndaj kryetarit të opozitës Basha, pra kur ka adresuar lejet e shumta që janë dhënë edhe nga ai në kur ka qenë kryetar bashkie. Po. Eci më tej me një tjetër të përditshme është tani gazeta Mapo, pra kemi dhe titujt kryesor të saj, kullat. Gazetarja, bankat s'japin më kredi për sektorin e ndërtimit. Pra ky është një ndër shkrimet në gazetën Mapo, vazhdojmë më tej. Eurokadrind, Euronews fut no comment protestën opozitare. Ecim, po, vazhdojmë me Veliaj i papërmbajtshëm në 30 vite s'ka patur si unë e Rama. Po sikur ose bëhet na kërkoj falje, pra është një tjetër shkrim që vjen në gazetën Mapo. Skuadra dhe media apelon, mos dëboni kampionët shqiptar. Gjithashtu mund të lexojmë Vokshi i përgjigjet Ballës. Ti blije sheshitesh, qytetarët jo. Vazhdojmë sërish me protestuesit arrestuar, ja që po ndodh pra tek drejtoria e policisë, kanë qenë këto dhe lajmet që janë transmetuar në korale, me sa duket edhe gjatë protestës, ku natyrisht PD-ja nxjerrte fotot e spionëve të kamufluar në protestë. Mund të shikoni mirë duke klikuar edhe në brendësi të gazetës Mapo, fortuna në diplomaci, lista e re me diplomatët e shkërkuar nga Caka. Gjithashtu, pra ka dhe të tjera ngjarje dhe të tjera analiza, aktualitet, pra pam pak më parë, bankat s'japin më kredi për sektorin e ndërtimit, ecim pak më poshtë dhe shikojmë të tjera lajme që vinë, pra mbyllet xhamia, vritet një person me fik në Londër dhe kemi të tjera lajme, tronditen mjekët, gruaja me 2 mitra, lind 2 herë brenda një muaj. Një lajme vërtet kurioz, këtë ndoshta duhet klikuar gjithsesi, dhe janë dhe të tjera pra analiza që vinë sërish nga politika, nga aktualiteti, por edhe nga arena ndërkombëtare, natyrisht pikërisht në faqen e parë të gazetës Mapo. Pak si shpesh, do thosha. Pak si shpesh, okej. Ka nga një lajme. Ne do të shkojmë në zgjedhje, ja çfarë ndodh në 30 korrik, nëse s'ka votime. Rama i prerë me opozitën. Zgjedhjet, pra jemi te Java News me qira fjala. Zgjedhjet në 30 qershor syn në parlament deri më 2021-shin. Pra Rama ka qenë duke folur për opozitën, duke paralajmëruar se ata nuk do të jenë më në parlament deri sa të rizgjidhen pra përmes zgjedhjeve. Rama ironizon protestën e opozitës, vinë vërdall dhe mblidhen tek PD-ja për të kënduar himnin. Boj e zez ministrisë, Rama ironizon sërish opozitën, produkti më i mirë për nxirrjen e Shqipërisë. Leshaj, pasi e turpëroi kur ishte kreu i saj, Basha po mundohet ta njollos ministrin, pra të gjitha të fokusuara tek deklaratat që mazhoranca ka bërë karshi protestës organizuar nga opozita ditën e djeshme. Nga Merobaze lexojmë një lojë në oborrin e shtypit të oligarkëve, apo luhet një version i filmit Ballë për Ballë, është pyetja që ka hedhur Alfred Peza tek Java News, siç e lexojmë, dhe nga Lorenz Vangjeli gjithashtu, politika dhe bojkoti, pjesë e zgjidhjes apo probleme për tu zgjidhur. Këto janë disa prej titujve që do të gjeni në këtë media online. Do të shkojmë tek një tjetër tani për të parë cilët titujt janë atje. Po, ecim dhe shikojmë faqen e parë, është pikërisht reporter.al për të parë dhe titujt kryesor. Vendimi për Doneka Prelën, KPK i njohu të ardhurat e pataksuara si të ligjshme. Komisioni i zbardhur tregon se Komisioni i pavarur i kualifikimit i njohu si të ligjshme të ardhurat e bashkëshortit të prokurores, për të cilat nuk ishin paguar pjesërisht taksat, duke deklaruar se këto të fundit ishin përgjegjësi e punëdhënësit në kontradikt me precedentin e vendosur nga kolegji i posaçëm i apelimit.
Gjithashtu mund të lexoni nga vendi skeda e pasurisë të deklaruar Ferdinand Elezi, prokuroria e apelit Durrës. Apeli lë të lirë të dyshuarin për vrasjen në ish blok, gjithashtu zgjaten me 3 muaj hetimin ndaj ish prokurorit Llalla. Nga rajoni mund të lexoni OKB-ja ka pjesën e saj të fajit për arsimin e ndarë në Kosovë, afron afati i fundit për ligjin për prokurorinë speciale të Maqedonisë së Veriut. Çfarë mësova kur NATO-ja bombardoi Beogradin pra të tjera vëzhgime dhe opinione që lidhin pikërisht me rajonin. Ndërkohë ecim dhe më tej në fokus KPK ngre trup gjyqësore për pensionistët e drejtësisë. Pra është një tjetër vëzhgim fluksi i dorëheqjeve të njerëzve të drejtësisë përgjatë procesit të vetingut ka shtyrë Komisionin e Pavarur të Kualifikimit që të ngrihet një trup gjykuese të dedikuar për trajtimin e tyre në një periudhë 1 vjeçare. Gjithashtu mund të lexoni pas 2 vitesh pension KPK mbyll vetingun për 2 gjyqtar dhe natyrisht të tjerë lajme dhe informacione që vijnë nga aktualiteti ynë. Shumë mirë. Në shkojmë tutje tani për të parë se cilët janë titujt kryesor tek Monitor zënë zotrin me fokusin tek ekonomia. Bonus malus nga 1 prilli, nëse mund ta kthejmë edhe një herë atë Monitor lëviz shumë shpejt, kështu që do ta mbajmë në një farë kontrolle aty. Pra, bonus malus nga 1 prilli i 2019-s nis krijimi i historikut për drejtuesit e mjeteve, AMF miraton udhëzimin. Kjo do thotë se patentat tona pra do të jenë të piksuara në bazë të historikut ton të ngarit dhe gjobave apo mungesës së tyre. Harta ku jetojnë dhe punojnë 1 milion emigrantët shqiptar në Europë dhe kjo diçka shumë interesante pra që tregon mbi diasporën tonë në kontinent. Edhe Kosova ndalon përfundimisht lojrat e fatit, ku vendi i Kosovës ka kaluar me 69 vota pro në shqyrtimin e 2 projektligjin për ndalimin e lojrave të fatit, çfarë nënkupton mbylljen e lotarisë së Kosovës mes të tjerave. Interesat dhe obligacionet në rënje të fortë përgjithmohen brenda vitit janë interesat e obligacioneve pra me maturim 3.5 vjeçar. Gjithashtu, ekonomia është ngadalësuar gjatë 2-3 muajve të fundit, rreziqet janë shtuar. Ky ka qenë një komunikim i guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gensejko. Për më shumë lajme me karakter ekonomik, ju ftoj tek Monitor.al. Në rregull, ecim më tej për të parë tani një tjetër të përditshme jemi në Kosovë në fakt, për të parë dhe faqen kryesore të koha.net, atëherë qortohet inspektoriati policor pas hetimit të aksionit që avuri prangat Gjyriqit. Mund të lexoni gjithashtu Gaxheri e hoqën Mustafën për mungesë të vendimeve të mëdha, e tash po marrin vendime të dëmshme. Kisiq të ndërpriten menjëherë bisedimet për ndarje të Kosovës, strehimorët e viktimave të dhunës me probleme financiare, për to kërkohet linjë e veçantë buxhetore. Limaj thot se platforma dhe ekipi negociator u hartuan për ta ndalë thaqin. Selimi thot se përkundër taksës në kuvend shijohen produktet e Serbisë. Gjithashtu kuvendi diskuton mes tensionesh, por nuk gjen zgjidhje për orët e humbura në arsim. Nëse ecim dhe pak më poshtë për të lexuar një tjetër lajm, britanikët rriqen nga procesi i rekrutimit për bordin e ZRRS për krahën nga amerikanët. Pra, këto dhe të tjera lajme që vijnë nga aktualiteti në Kosovë. Okej, shumë mirë. Kjo tek koha.net, tani do të shkojmë tek CNN, shikojmë pak historinë e 2, në qendër ka vendosur diçka nga media, pra historia e 2 kartunistëve, 2 karikaturistëve, siç i quajmë ne, cilët kanë qenë prezent me punën e tyre për të hedhur një kryeministër, e gjithashtu tregon se si janë rrezikuar gjatë kësaj. Gjithashtu shikojmë se si ka rezident legal amerikan, cilët mbahen në kampe kineze, tonë Shtetet e Bashkuara. Brexit mund të jetë e gjitha një humbje kohe, është njëri nga titujt e analizave që ofron CNN-i sot në mëngjes, por me që jemi tek CNN-i, unë doja të ndalesha tek një video që dua ta luajmë për ne tani, është një video e cila ka bërë xhiron e botës. Ka të bëjë me papën. Papa, për të bërë pak kontekst, ka qenë në njëra nga këto takime në Vatikan, kur siç mund të shikosh, mundohen njerëzit që t'i putin dorën papës, dhe papa e tërheq atë me shpejtësi marramëndse, duke mos lënë që askush t'ia put dorën. Çfarë ka bërë që video të bëjë xhiron e botës dhe njerëzit habitën tonë, çfarë ka papa që çfarë ka vërtet? Po tregon për shembull se si është bërë pjesë për shembull edhe e gjithë këtyre komedianëve të natës, cilët kanë dashur që të luajnë me këtë, pra është si një video game thonë ata, sepse në fakt papa vëren CNN nuk është se nuk të lejon ta putësh dorën, siç mund të shikosh për shembull tani, në raste të tjera, për shembull kjo ka qenë para një viti, ka qenë dhe e famshme, kur putjet e dorës kanë qenë prezente, madje disa njerëz ndonjëherë vonohen dhe duhet i tërheqësh që ti largosh nga papa, por zakonisht ai lejon pra
Pse ka ndodhur që tani ka filluar ta tërheqë dorën ashtu shpejt, e të mos i lejojë njerëzit që t'ia puthin siç bëri në këtë rast. Ndoshta është sepse Papa është modest dhe preferon që të jetë ai që u shërben njerëzve dhe tregojmë edhe se si Papa puth këmbët e tyre, se ndonjëherë puthjet e duarve s'kan të bëjnë as me unazën, mund të jenë puthje siç për shembull Donald Trumpi bën koleges apo siç puthin dorën e kumbarit. E mbajmë dorë Corleone gjithmonë thoshte po. Puthja e dorës ka ato simbolikat e veta në shumë raste, gjithsesi. Por ka qenë, se duhet ta sqarojmë, këtë pra ka qenë edhe Vatikani e ka sqaruar më në fund, për shkak se ka patur një epidemi të gripit. Papa nuk ka dashur që shpërndaj, mund të shikojmë edhe këtë. Pjesa e fundit e videos funksionon shumë mirë edhe me akullore, po tregojnë ata. Nëse i vendos Papës një akullore, duket sikur si lejon që ta lëpin atë. Por Vatikani pra ka reaguar, ka thënë ka pasur një grip. Dhe nëse shumë vetë puthin dorën e Papës dhe pastaj të tjerë vinë ta puthin atë, ai thoshte Papa ka bërë pra që të mos ndihmojnë në përhapjen e mikrobeve. Kjo ka qenë e gjitha. Pikërisht pra, se nuk mund ta imagjinoj ndryshe, ai është njëri kaq i dashur dhe duket që ke çuditshme. Po të interesante, dhe justifikim shumë interesant. Gjithsesi ka menduar për ata. Nuk është domosdoshmë se mos kishte ndonjë merak për veten e tij. Edhe me gjithë ai ka qenë higjiena dhe kjo ka qenë çfarë Vatikani ka reaguar zyrtarisht. Okej, mirë, shumë mirë. Në fakt do të ngelemi mbas pak edhe tek lajmet që vinë nga arena ndërkombëtare, sepse do të kemi Rozalba Bedon, gazetaren e CNN, për të folur për disa prej ngjarjeve më pikante të kësaj jave, por gjithsesi do të ngelemi tek fotot që kanë bërë xhirot e botës një ditë më parë. Ne observirim ato gjatë emisionit tonë, sepse janë me vërtet spektakolare. Rikthehemi pas pak në studio. To pra, disa prej imazheve që vinë nga bota, zotrin, ne do t'i rishojmë sërish mbas pak dhe me që jemi tek bota, siç do të premte, kemi një rubrikë që e quajmë Bota në një javë. Është e vështirë ta futësh të gjithë botën brenda dy klapave në një javë, megjithatë ne provojmë. Është Rozalba Bedon këtu me ne që na ndihmon që ta bëjmë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Rozalba. Si jeni ju si gjithmonë. Atëherë, për të parë dhe për të ndihmuar televizionistët për çfarë do të flasim, cilat janë ato tema që na interesojnë sot dhe do t'i komentojmë, ndjekim kronikën e Rozalbës dhe rikthehemi në studio. Presidenti Amerikan Donald Trump siguroi një fitore të madhe këtë të diel kur u pastrua nga damka se kishte bashkëpunuar me Rusin për zgjedhjet presidenciale të 2016-s. Sipas prokurorit të përgjithshëm William Barr, i cili shqyrtoi dhe përmbledhi konkluzionet e hetimit 2 vjeçar të Robert Mueller,
nuk ka prova që të vërtetojnë se Trump apo pjesëtarët e fushatës së tij komplotuan me Rusinë. Por sa i përket akuzave se ka tentuar të pengojë drejtësinë, raporti nuk arrin në përfundimin se presidenti ka kryer ndonjë krim, por as nuk e përjashton këtë. I vendosur për ta shfrytzuar në maksimum momentumin e ri politik, Donald Trump ju rikthye sulmeve ndaj mediave, që siç tha nxitën gënjeshtrën e bashkëpunimit me Rusinë dhe premtoi se përgjegjësit e shpifjeve do të hetohen. Përballë politikave gjithnjë më proteksioniste të Shteteve të Bashkuara, Kina dhe Europa kthejnë syt nga njëra tjetra. Për kushtimin për të thelluar marrëdhëniet e konfirmoi udhëtimi i presidentit Xi Jinping në 3 shtete europiane, Itali, Monaco dhe Francë. Multilateralizmi, ndryshimet klimaterike dhe tregtia ishin në fokus të bisedimeve. Liderët europianë Emmanuel Macron, Angela Merkel dhe Jean-Claude Juncker kërkuan që konkurenca mes Brukselit dhe Pekinit të mos sjellë izolim. Divorci me Bashkimin Evropian vazhdon të mbetet një proces sfilitës për britanikët. Në një lëvizje të paprecedent, parlamenti mori kontrollin e Brexit nga qeveria, duke i hapur rrugën votimit të planeve alternative të propozuara nga ligjvënësit. Me gjithë kundërshtinë e Mayt, propozimet u hodhën për votim, por asnjëri prej tyre nuk siguroi mbështetje. E gjendur përballë një ngërçi të ri, May premtoi se do të dorëhiqej nëse Dhoma e Komunëve do të mbështeste ujdinë e saj në përpjekjen e tretë. Okej, ishin këto pra tema që do diskutojmë, në fakt ka zhvillime sepse nëse do të flasim pastaj edhe për Trumpin, duket në pamje të parë sikur i shpëtoi gjithë atyre, le të themi, rreziqeve që mund t'i dilnin nga ky hetim, duket sikur doli i palar, edhe pse I palagur, do të thuash. I palagur, po, tamam, se po mendoja që gjithsesi nuk është dhe kaq definitive, sepse edhe me akuza dhe pa akuza. Po pra, sikur vërtet hetimi i Mullerit rezultoi në një fitore të madhe për Donald Trumpin, do të thoshe. Është hetimi i cilin vetë presidenti amerikan e kishte cilësuar si një gjueti shtrigash, e ka sulmuar sa herë prokurorin e posaçëm Robert Mueller për ato hetimet që, pra, siç thash, Donald Trump e quante gjueti shtrigash, që nuk bazohej në asnjë fakt. Por në fund, hetimi rezultoi se nuk ishte një gjueti shtrigash. Në fakt, Robert Mueller, ndryshe nga ç'kishte pretenduar Donald Trump dhe ndryshe nga ç'priste publiku amerikan, pasi gjithë prisnin që hetimi të rezultonte në akuza për presidentin, madje ishte përfolur që edhe mund të kërkojë një impeachment, pra procesi i shkarkimit dhe më pas ndjekjes penale të presidentit, por nuk ndodhi kështu. Hetimi ka rezultuar, pra siç thash, në një fitore, ka përmirësuar imazhin e Donald Trumpit. Mueller për thotë që nuk ka patur, ose nuk ka prova të paktën që të na thonë me bindje që zoti Trump apo fushata e tij dhe njerëzit e tij kanë bashkëpunuar me Rusinë. Kjo është çfarë gjetur. Kjo nuk ka ndodhur, ose të paktën nuk ka prova që të themi me saktësi që kjo ka ndodhur, dhe kam përshtypjen që pajtuesit po tregojnë edhe të urtë, edhe po mundojnë që ti zbusin pak gjërat aty. Në fakt, gjëja që është kontestuar këtu është fakti se bëhet fjalë për një hetim 2 vjeçar, i cili ka është zhvilluar me ndihmën e 40 hetuesve kombëtar dhe ka marrë në pyetje 500 dëshmitar, por në fund përmbledhja nuk u tha nga Mueller, konstatimet Mueller kishte hartuar një raport të gjatë, i cili në fund është interpretuar nga Departamenti Amerikan i Drejtësisë, prokurori i përgjithshëm William Barr. Pra, për 2 ditë ka shqyrtuar raportin dhe ka dalë në përfundimin se nuk ka prova që të vërtetojnë se Donald Trump apo një pjesëtar tjetër i fushatës së Donald Trumpit ka komplotuar me Rusinë. Dhe kjo është shpagon, është si shpagim për është një shpagim për Donald Trumpin. Nga ana tjetër, përfundimi, dhe kjo është pika që ka ngjallur kundërshti dhe që tani po bëhet pjesë e debateve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi sipas William Barr, pra prokurorit përgjithshëm, prokurori që u mor pra me çështjen, Robert Mueller, ka arritur në përfundimin që sa i përket çështjes se Donald Trump u hetua edhe për çështjen nëse pengoi drejtësinë. Dhe sa i përket kësaj çështje, mendohet që nuk ka arritur në një përfundim, pra Donald Trump mund të ketë penguar drejtësinë, por edhe mund të mos a ketë bërë. Paktën publikisht ka bërë hapur presion, e ka etiketuar hetimin, ka thënë gjueti shtrigash. Pra, kjo është ka patur tension gjithmonë në këtë lidhje, dhe ai nuk e ka fshehur këtë gjë. Megjithatë, mua më duket sikur këta po kërcejnë tash në ide, domethënë, akuza ishte shumë e rëndë. Nëse do të ishte bashkëpunim me Rusinë, do të thotë në një farë mënyrë tradhti,
Më kupton, dhe nga kjo tash arrim që ka penguar drejtësinë, nuk na la që ta zbulonim, por ne në fakt nuk do zbulonim ndonjë gjë, po na kishte lënë sepse në fakt gjithçka është një lojë fjalësh tani që bëhet. Ajo e vërteta është që Donald Trump ka pastruar imazhin, nuk e priste as vetë Donald Trump që kjo të ndodhte përpara zgjedhjeve presidenciale të 2020-s. Donald Trump ka pastruar presidencën nga kjo damka që e ka shoqëruar që prej fillimit të saj, ka qenë një intrigë që ka shënjuar të gjithë presidencën e Donald Trumpit dhe tani përpara zgjedhjeve të 2020-s ai ka një armë të fortë që do ta përdor kundër mediave dhe kundër demokratëve. Hidhet në sulm, ishte në mbrojtje hidhet në sulm tani Donald Trumpi, ka sulmuar mediat pra për nxitjen e gënjeshtrave dhe ajo që është më e rëndësishme ka premtuar që të hetojë të gjithë ata që nxitën hetimin dhe këtu është pjesa më e rrezikshme tani se Donald Trumpi kundër sulmon armiqtë e popullit, e quajti vërtet armiqtë e popullit media dhe kjo është e rëndë. Megjithatë, doja të thoya që pavarësisht preferencave politike, edhe vetë populli amerikan ka një ndjesi çliruese pas këtij hetimi. Vërtet që pritej që Donald Trump dhe rezultatet e hetimit të Mullerit të ishin të ndryshme, por nuk i duhej Amerikës në këtë moment një rezultat i tillë, sepse kjo do të nënkuptonte që Donald Trump ka bashkëpunuar dhe ka komplotuar me një shtet armik për Shtetet e Bashkuara siç është Rusia, dhe do ishte shumë e rëndë, do të nënkuptonte që vlerat demokratike të Shteteve të Bashkuara do të ishin minuar rënd dhe do të niste një kalvari gjatë gjyqësor që do të përfshinte presidentin, bashkëpunëtorët e tij dhe do të zhyste politikën në një kaos dhe në trazira dhe më të thjeshta se që janë tani. Shmang një rrugë e cila do të kishte qenë shumë e vështirë. Do doja të theksoja që Donald Trump e ka, si thua, imazhi i tij është përmirësuar, megjithatë nuk është pastruar totalisht, pasi hetimet ndaj tij vazhdojnë. Fakti që demokratët fituan në zgjedhjet e mesit mandatit, dhomën e përfaqësuesve morën kontrollin, do të thotë që do të ketë kundër sulm, do të ketë tentativa të tjera. Ata kanë kërkuar zbardhjen e raportit plot, kanë kërkuar dëshminë e William Barr, duan ta marrin në pyetje, nuk besojnë që konstatimet e tij janë të njëanshme, pasi ai edhe herë tjetër ka reaguar kundër prokurorit posaçëm, ka sulmuar hetimet kundër Trump, kështu që mendohet që do të ketë hetime të tjera që do të pasojnë. Ndërkohë janë edhe hetime të tjera që janë. Kam përshtypjen unë që nuk mbaron asnjëherë. Ai ja hodhi kësaj radhe. Le të themi që nuk është monoton Trump. Jo, absolutisht. Nuk mërzitesh asnjëherë me presidentin Donald Trump. Por le të vijmë tek presidentët. Kthehemi pak tek ai i Kinës, i cili brenda javës vizitoi 3 shtete. Ishte në Itali, në Monaco dhe në Francë. Paktën në Itali që arrita ta të ndjek në këto edicionet e lajmeve, ishte vërtet një pritje e jashtëzakonshme, një mobilizim masash sigurie, ai kishte ardhur me vete me vërtet duke natyrisht me që tek po themi personi që kujdeset për enturazhin e tij, tek mjeku, madje dhe kuzhinieri i tij personal, pra ishte edhe me kryeministrin italian, me Conten. Vërtet është pritur si mbret, do të thoya Xi Jinping, tur europian. Në fakt, në momentin që Amerika po izolohet gjithnjë më shumë me politikat e veta proteksioniste, Kina edhe Bashkimi Evropian po kthejnë syt nga njëri tjetri, duan të thellojnë marrëdhëniet, duan të thellojnë bashkëpunimin tregtar. Megjithatë, është një marrëdhënie diskrete, e pranojnë që janë mike armike, dashuri urrejtje marrëdhënia e këtyre të dyave, pasi pavarësisht Xi Jinping u prit vërtet si një mbret në Itali, po edhe në Francë pati një pritje madhështore. Megjithatë nuk munguan kritikat. Në Rom ishte pritja më e ngrohtë, do të thoja, dhe kjo u pa edhe nga marrëveshjet shumë të rëndësishme për Italinë që u nënshkruan atje. Ishte marrëveshja më e kontestuar, memorandumi Italia pranoi të bëhet pjesë e projektit më të madh të dekadave të fundit, i cili mban siglën e Kinës, që është rruga e Mëndafshit, siç njihet. Është një projekt madhështor infrastrukturor që deri më tani ka përfshirë vende në zhvillim dhe Italia është vendi i parë i shteteve të G7-s që pranon të bëhet pjesë e këtij projekti. Duke u bërë pjesë e këtij projekti, Italia do të bashkëpunojë me Kinën për investime në infrastrukturë. Çfarë parashikon rruga e Mëndafshit, nëse mund të parashikon investime infrastrukturore? Siç e thotë vetë fjala, do të jetë rrugë komunikimi midis Kinës dhe Evropës për të bashkuar tregjet. Evropës dhe Afrikës.
Azisë, Afrikës dhe Kinës. Do të ketë ringjallja e asaj rrugës historike do të ketë projekte, do të ketë ndërlidhje krimin e urave ndërlidhëse në rrugë detare, në rrugë toksore. Parashikohet është një investim shumë i madh Blendi, megjithatë, i cili është kritikuar nga Bashkimi Evropian për faktin se Bashkimi Evropian do të ketë një rol në këtë projektin e madh të Kinës, por Kina duke vepruar si shtete më vetë. Franca më vete, Italia më vete. Italia veproi më vete në momenti që pranoi të bëhet pjesë e këtij memorandumi e këtij projekti, sepse Kina është kritikuar për faktin që në këtë projekt angazhon kryesisht kompani kineze dhe kushti për të dhënë kredi këtyre vendeve në zhvillim, të cilat do të japi kredi dhe para, Kina ka shumë para për të dhënë për zhvillimin e këtyre vendeve, është që projekti të zbatohet nga firma kineze. Kjo gjë nuk i pëlqen Bashkimit Evropian, Bashkimi Evropian është kundra rregullave tregtare, sepse nuk është hera e parë që Kina zbaton rregulla të tilla. Bashkimi Evropian, edhe në takimin që zhvilloi me Xi Jinping në Francë, Emmanuel Macron bëri një lëvizje të paprecedent, ishte një vizitë shtetërore në Francë, por Emmanuel Macron vendosi të thrasë edhe presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker dhe kancelaren Angela Merkel për t'i treguar Kinës se Europa vepron si një e tërë për të vepron e unifikuar dhe i kërkuan në këtë moment Kinës që të respektojë rregullat tregtare, e kritikuan për shkelje të rregullave të konkurrencës dhe kërkuan pra që Europa të ketë një rol në këtë projektin e madh infrastrukturor të Kinës. Kina i dëgjoi dhe tundi kokën. Por doja të ngacmoj pak sepse përmendë diçka, parat kineze, pra Kina ka shumë para për të investuar, ka shitur shumë mall, ka prodhuar shumë gjithë këtë kohë. Dhe këtu ka përshtypjen që është edhe fjala kyçe. Presidenti Macron, përveç se e kritikoi, gjithashtu arriti që të firmonte një kontratë, po e quaj jo ai vetë, por kompania Airbus, pra që është kompania më e rëndësishme evropiane, në një moment shumë kritik për Boeing, që është edhe garuesi kryesor i Airbusit, 300 avion. Airbus që do të shkojnë në Kinë, pra firmos. Është një kontratë që presidenti kinez, porosi e zakonshme, nënshkroi edhe gjatë vizitës në Shtetet e Bashkuara në presidentin amerikan. Është një kontratë shumë domethënëse dhe rëndësishme për të dyja palët. Bëhet fjalë për $40 miliardë nëse nuk gabohem. Megjithatë, ka pasur një kontratë të tillë edhe në Itali për $30 milion, $20 milion. Pra janë paratë e Kinës. Janë paratë e Kinës. Sepse që edhe Britania e Madhe bënte një lloj në njërin nga gazetat që kishim këtu Times, bëndë një lloj paralajmërimi, thoshte kujdes Gjermanisë dhe Francës, sepse Kina po përpiqet të josh Europën me paratë. Sa duket po arin. Edhe Europën si duan. E vërtet, doja të thosha që në Prag, në fillim edhe në Itali, edhe në Francë, u bë një herë biznesi, u nënshkruan kontratat, Macron mori paratë dhe pastaj ditën tjetër filluan komentet politike, kritikat ndaj regjimit kinez. Erdhi më pas politika, në fillim biznesi, pastaj politika. Dhe në fund fare, tani, do të na largohet May dhe do të nënshkruhet marrëveshje, cila nga të dyja? Sepse pak të May ka thënë që rëndësi ka të firmoset marrëveshja dhe unë jam gati të largohem. Me ka thënë këtë. Brexit po bëhet gjithmonë më shumë një proces i komplikuar, edhe britanikët vetë nuk e dinë më se çfarë po kërkojnë, duket sikur janë konsumuar të gjitha mundësitë. Në fillim të javës ndodhi ajo që një lëvizje pa precedent në Britaninë e Madhe, nuk ishte ndodhur asnjëherë. Parlamenti mori kontrollin e procesit të Brexit duke nga qeveria, pra mori në dorë frenat e situatës, diçka që nuk ishte ndodhur. Theresa May ishte kundër, megjithatë ata e pan këtë si të vetmen alternativë për të zgjidhur ngërçin. Propozuan, patën propozimet e veta, të cilat i hodhen për votim me gjithë kundërshtinë e Mayt, pra nuk ishte më qeveria ajo që propozonte, ishin deputetët, ligjvënësit që parashtruan 8 plane, megjithatë për çudi asnjëri prej planeve nuk mori mbështetje. Edhe këtu pra nuk u arrit asgjë. I ka bërë asgjë, situata u komplikua edhe më tej. E gjendur përballë këtij ngërçi të ri, Theresa May doli me një propozim tjetër, i ka luajtur gjitha kartat edhe kryeministra britanike, e kupton që nuk e duan më Theresa May ligjvënësit, po kundërshtojnë më shumë atë se sa planin dhe doli me propozimin që nëse do të mbështesni ujdinë e negociuar prej meje, unë do të dorëhiqem. Dhe ka pasur disa që u joshën nga oferta e Theresa May, si Boris Johnson, do të votohet sot, do të votohet pra plani i fakti ujdia e Theresa Mayt. Megjithatë, Kleçka
tani kësaj radhe është që nuk do të votohet si një e tërë, po do të shkëputet nga deklarata politike se si që përcakton marrëdhëniet e ardhshme me Bashkimin Evropian. Do të votohet pra vetëm mekanizmi frenues me Irlandën e Veriut, fatura financiare që duhet të paguajë Britania e Madhe dhe të drejtat e qytetarëve. Tani do të shohim se si do të shkojë, megjithatë votimi do të jetë sot. Nuk pritet të ketë ndonjë zgjidhje, me thënë drejtën, nga çfarë shihet. Britania në qendron e vendosur në Brexit do të ndahen, do ta gjejnë një mënyrë dhe kthim prapa nuk ka. Se dhe ky propozimin për ta lënë të histori, e përton që ishte një përpjekje, se në fakt njerëzit nuk votuan për këtë, kur votuan për Brexit, nuk votuan për këtë rëmuj, për këtë pasiguri, për këtë lloj humbje ekonomike. Po, dhe tani ata që thonë një referendum i dy do të ishte, sepse tani po shikoni realisht se për çfarë keni votuar, hajta provojmë edhe një herë, është logjik. Megjithatë kjo nuk pritet që të ndodhi dhe nuk pritet që ndodh, por edhe Bashkimi Evropian e ka humbur durimin dhe do të mbetet që Britania e Madhe të dalë pa ujdi, por nuk është në interesin e asnjërs prej palëve, pasi do të jetë një dalje kaotike dhe e çrregullt. Nga e cila do të vuajnë qytetarët kryesisht. Gjithsesi ne këtu do të jemi deri në fillim të verës, pakt do të shikojmë se si do të shkojë kjo situatë, mbasi do të marrë zgjidhjet më shpejt. Okej, Rosalba, faleminderit. Faleminderit juve, kënaqësi. Çdo të premte Rosalba Beto zotrin na bashkohet këtu dhe na ndihmon për të kuptuar disa prej lajmeve kryesore nga bota. Është shumë mirë. Pëlqen këtë rubrika ciklike kështu sepse një rutinë është një rutinë e këndshme sepse edhe janë dhe tema që ndoshta mund të shikojmë të trajtohen paksa më rënd në edicione lajmesh apo gjatë emisioneve të ndryshme, por këtu ne përpiqemi ashtu pak, por le të sillim edhe ato që janë më të rëndësishme dhe më përbëjnë më tepër interes për ju. Kanë kaluar rreth 30 minuta nga takimi i fundit që kishim me Erion Dushin, kështu që është momenti tani. Ka një flash tjetër informativ. Mirëmëngjes edhe një herë. Mirëmëngjes. Mia për ty. Faleminderit. Opozita e Bashkuar protestoi dje para parlamentit ku qytetarë të shumë tentuan disa herë për të çarë kordonin e policisë. Këto lëvizje u përsëritën gjatë kohës që ish deputet opozitës mbani fjalën e rastit. Ndërta ishte edhe kreu demokrat Lulzim Basha, i cili kërkoi që dorën e ndryshimit ta shtrëngonin edhe socialistët e tradhtuar nga kryeministri Rama, për cilin pati edhe një mesazh. Edi Rama, thirri mendjes se tinat karike ke orët e numruara, por me këto kërcënime ta dish se populli do të përgjigjet sy për sy. Ndërkohë gjatë seancës së dieshme parlamenti miratoi ndryshimet në ligjin e vettingut për policinë e shtetit, Gardën e Republikës dhe shërbimin për çështjet e brendshme dhe ankesat. Ish ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ishte kundër këtyre ndërhyrjeve për të cilat abstenoi. Nga foltorja e parlamentit, Xhafaj komentoi edhe çështjen babale. Gjithë historitë e montuara apo tinëzisht të shfryzuara edhe këto ditë nga lolot e Partisë Demokratike nuk kanë për qëllim vërtetësinë aq më pak drejtësinë. Në këtë absurditet nuk duhet të ndalem shumë, pasi vërtet rrezikoj ta marr seriozisht budallëkun me brirë që udhëheq këta njerëz. Unë jam një njeri i ligjit, do të pres me qetësi institucionet e ligjit të bëjnë detyrën konform ligjit. Ekspertët e gjuhës shqipe japin alarmin për gjendjen ku ndodhet gjuha sot. Ata e cilësojnë emergjencë kombëtare dhe kërkojnë nga politika mbrojtjen e saj. Nëse lexon testet e studentëve të gjuhësisë, ndesh gabime të shumta dhe jo vetëm drejt shkrimore, shtojnë ata. Përjashtim nuk bëjnë as politikanët e ligjvënësit, të cilët në profilet e tyre të rrjeteve sociale shkruajnë me gabime apo u drejtohen djegësve në zhargonin e përditshëm. Ndaj sikurse kryeministri Rama pak ditë më parë, njohësit e gjuhës propozojnë futjen e kësaj lënde, përveç se në gjimnaze edhe në universitet. Kriza politike në vend dhe ngadalësimi i ekonomive botërore mund të pengojnë ecurinë e ekonomisë së vendit. Sipas guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gent Sejko, risjet janë shtuar dhe ekonomia ka shfaqur një ngadalësim gjatë muajve të fundit. Në këto kushte, Këshilli Mbikëqyrës vendosi të mbajë të pandryshuar politikën monetare për të mbështetur dhe stimuluar ekonominë, ndërkohë që konsumi i brendshëm dhe investimet të ndonse në rritje janë ende anemike. Parlamenti Evropian aprovoi të njëjtën iniciativën e Tanja Fajon për liberalizimin e vizave me Kosovën me 331 vota pro dhe 126 kundër. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Tanja Fajon, shkroi në Twitter se tani takon Këshillit Evropian të bëjë punën e tij. Votimi pasoi debatin e së mërkurës në Parlamentin Evropian, ku pati qëndrime të ndryshme sa i përket çështjes. Fajon tha se Bashkimi Evropian ka dështuar të realizojë premtimet e dhëna ndaj Kosovës. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim.
Faleminderit Erion për gjithçka që solle në këtë informacion. Do të kemi mundësi të ridëgjohemi sërish së bashku, të shikojmë së bashku mbi të gjitha, sepse ta kemi këtu për rrjetet sociale. Okej. Mirë, tani është momenti për të marrë dhe një tjetër informacion. Shikojmë Europa si është, sepse e pam që Shqipëria ditë me diell, po gjithsesi me erë. Nëse Europa nuk është këtu. Evropi, ç'stot Evropi, por kemi Tanja Poren këtu për motin e Evropës. Në fakt, të përsërisim ato çfarë kemi thënë në fillim të javës, ka një efekt blocking në Europën qendrore, e cila bën që pjesa më e madhe e Europës të vijojë në kushte efekti blocking? Pra bllokimi në Europën qendrore. Çka ngjetur një ajër i ftohtë? Po, ajri i ftohtë, masat ajrore të ftohta qëndrojnë në pjesën më të madhe të kontinentit dhe kanë hyrë edhe në mes dhe pjesa më problematike gjatë gjithë prej 4-5 ditëve, por do të vijojë edhe për 4-5 ditë të tjera, të paktën deri nga data 4 apo 5 prill, mbetet vetëm ekstremi në jug lindor e Europës dhe konkretisht pellgu i Gjeut, pellgu i detit të Zi dhe kryesisht territori turk. Pra prej 2 ditësh, por edhe sot, edhe gjatë fundjavës, kjo është situata në kontinentin evropian, mod kryesisht i kthjellët në pjesën më të madhe të Europës, sigurisht që do të ketë vranësira kalimtare, më të shpeshta dhe më të dukshme ato do t'jenë në Europën qendrore dhe verilindore, por kthjellimet dominojnë pjesën më të madhe të Europës jugore, ndërkohë juglinja vijon me vranësira dhe jo vetëm rreshje shiu, por ka edhe rreshje dëbore. Sot, nesër, por edhe pra deri nga data 2 apo 3 prill, pritet që territori turk të ketë shumë zona ku do të ketë edhe rreshje dëbore. Pastaj sytë e erës janë shumë të fuqishme, dje kishim stuhi të organizuara në pellgun e detit jon, ato gradualisht që nga dita e dieshme janë zhvendosur më në lindje. E njëjta situatë vijon sepse ka goditje të herpashershme. Ne kemi thënë në emisionin Dita Jonë që ekstremi juglindor e Europës do të ketë goditje të njëpasnjëshme me front atmosferik të ftohtë, të cilat do të sjellin shpejtësi dhe stuhi të fuqishme ere në këtë pjesë të kontinentit, por edhe rreshje shiu dhe dëbore, rreshje të konsiderueshme shiu, ndërkohë dëbora vetëm në zonat të izoluara malore. Temperaturat mbeten të ulta në pjesën më të madhe të Europës. Europa mbetet me temperatura relativisht të larta, do thëja vetëm në gradishkullin iberik dhe shumë pak në brigjet perëndimore, pjesa tjetër me temperatura të ulta, përfshirë territorin shqiptar. Okej, në rregull, faleminderit Tanja. Tani është momenti të hedhim sërish të një vështrim tek trafiku? Po, do shikojmë hartën e kryeqytetit, zonë zotrim, për të parë se si është situata në trafik në Tiranë në këto momente dhe siç mund të shikojmë ngjyrat kanë ndryshuar për të skuqur. Duhet nisur nga pjesa e majtë e kësaj harte, pra shikojmë rrethrodullimin e Shqiponjës atje, ku rruga Teodor Keko duket mirë, nëse nuk ka nevojë, mos afroni shumë, është okay ashtu siç është. Por shikojmë rrugën Dritan Hoxha që paraqitet jo keq, por dalja atje ka më shumë ngadalësim. Është edhe rruga Lord Byron, pra që lidh lagjen e Laprakës atje dhe spitalin ushtarak me rrugën Dritan Hoxha, e cila është ngarkuar në të dy anët e saj. Shikojmë ngarkesë ka edhe në nënkalimin e rrugës së Kavajës, ku shkon drejt kombinatit, pra, dhe takohet me Unazën e re. Unaza paraqitet pak më mirë. 21 dhjetori ka ngarkesë në gjitha drejtimet te kryqëzimi atje. Gjithashtu Zogu i Zi është shumë i ngarkuar dhe Unaza, zonja Zotrin, në të dyja drejtimet, pra kur takohet me Zogun e Zi Don Bosco, gjithashtu ka ngadalësim në semafor. Shikojmë se edhe Unaza e sipërme është ngarkuar tek tregu industrial, pra rruga Ferit Xhajku atje ku takohet edhe me rrugën 5 Maj, gjithashtu kryqëzimi me Unazën, me rrugën e Dibrës i Unazës, pra kryqëzimi pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza është me ngadalësime. Shikojmë ngadalësime edhe në zonën e Unazës nga Bryli tek Ministria e Punëve të Jashtme. Më mirë paraqitet sot rruga Lidemi, ka ende të gjelbër që tregon se ka qarkullim atje. Ngadalësime prisni edhe në rrugën e Elbasanit, ku kjo vjen drejt Unazës, në atë që është këndi lojrave pra atje, që nga ambasada amerikane deri poshtë ka ngadalësime në zonën e liceut. Okej, në rregull, ishte ky një informacion i domosdoshëm, tani që edhe fillon dhe lëvizja në kryeqytet, dhe është momenti të rilidhemi sërish me studion e lajmeve. Kemi atje Erald Kodhelin për të marrë të tjera informacione nga sporti. Erald, linja për ty. 2 javë pas ndërprerjes së ndeshjeve ndërkombëtare, për ndeshjet ndërkombëtare, kategoria superiore do të kthehet në fushën e lojës me një duel titulli. Sot në orën 18 Kuksi i vendit të dytë përballet me Partizanin e vendit të parë në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës. Të kuqt kryesojnë me 53 pikë, ndërsa Kuksi synon të ngushtojë diferencën në renditje, që aktualisht është 9 pikë.
Në takimet e tjera, flamurtari fiton 3-0 në tavolin për Ballkamzës së përjashtuar nga kampionati, ndërsa 3 ndeshje do të luhen ditën e shtunë. Për trajnerin Skënder Gega, Partizani është gati të luajë kudo dhe do të ketë gjithmonë mbështetjen e tifozëve, ndërsa diferenca nga ndjekësit i jep besim të kuqve. Mund të dëgjojmë edhe atë çfarë ka thënë trajneri për parandeshjes. Jemi gati me gjithë mungesat që kemi. Dhe shkojmë në Shkodër, aty kur caktu me më të mirën, sepse jemi vend parë, jemi 9 pikë larg rivalëve. Edhe nuk kemi panik, përveç se kemi konfidencë që do bëjmë më të mirën. Edhe sikur fitojmë nesër, unë besoj deri në momentin e fundit që duhet të vazhdojmë vazhdimsinë dhe mos dorëzohemi. Unë jam i sigurt që në Bangladesh po të na çojmë Partizani do të ketë tifozat. Për mua kjo është e rëndësishme. Ne jemi qetë, jemi stërvitur shumë mirë. Nuk besoj që një rezultat negativ në Kukës do prishte balancën e ekipit. Ndërkohë spostohemi në kampin tjetër, aty ku për trajnerin Ramazan Ndreu, Kuksi do të tregojë se meriton të luftojë deri në fund për titullin. Edhe ylli i ekipit Valdet Rama ka besim se skuadra është gati për këtë sfidë. Mendoj që kemi avantazhe për këtë ndeshje duke parë këto element që unë thash dhe mendoj që jemi më tetur për të marrë pikët dhe për të treguar veten që jemi një skuadër që e meritojmë, që të jemi rivalizues deri në përfundim të kampionatit. Na jemi përgatitur 100%, kemi pas stërvitje të mira sanë dhe jemi gati për ndeshjen nesër. Dhe me zhvillimet e kësaj prag sfide për titullin ndeshjes më të rëndësishme të kampionatit, japim fund edhe këtij segmenti të dytë të sportit. Blendi dhe Aulona, linja sërish për ju. Faleminderit Real. Shkëlqyshëm. Ja ku marrëm meshë më të fundit nga bota sportive zonën Zotrin. Ne do të shikojmë disa prej fotove, imazhet parakyrsore të një dite më parë. Gjithashtu, ju lëm takim tani në 2 minuta me Dorian Kodrën, producent këtu në CNN, për të folur pak për politikën shqiptare kësaj jave, disa prej ngjarjeve që na shoqëruan dhe është koha tani që dori për disa nga pikat mbi i si zhbën të premteve këtu në Dita Jonë. Rikthehemi.
Ja ku jemi sërish së bashku tani, është ora 8:10 minuta, jemi drejt për drejt në aty CNN në Dita Jonë. Është momenti për të komentuar disa për ngjarjeve politike të javës, apo sepse ka patur të tilla, vetëm dje kishim edhe protestën e opozitës të shtatën e saj, po ndërkohë kishim edhe seancën parlamentare në një parlament i cili tani më ka arritur në 100. Arriti në 100. Arriti në 100 deputet, dje ishte i fundit. Kështu që le të themi që duket sikur po jetojmë në dy realitete që ecin paralelisht, pra ndërkohë është opozita, ndërkohë vazhdon, duket sikur po vazhdon normalisht të paktën kështu duket dhe jeta parlamentare. Dori, si të duket kjo situatë, ose si mund të komentohet dita e djeshme në të dyja kampet natyrisht? Atëherë, nga të dyja kampet ka dy këndvështrime për ta parë situatën politike. Në njërin anë është mazhoranca, zëri kryeministrit Edi Rama që thotë se kjo është gjithçka normale, nuk ka asgjë për tu çuditur, nuk ka asgjë absurde që po ndodh. Deputetët, siç thatë ju, po shtohen dita ditës. Këto janë pjesë e listave të Partisë Demokratike dhe të LSI dhe si të tillë përfaqësojnë elektoratin e secilës parti. Ndaj nuk ka asgjë për të shqetësuar, madje duhet të jemi të kënaqur që arritën në 198-99 deputet në parlament. Duhet jemi vërtet të kënaqur apo je duke kanalizuar kryeministrin, po? Sipas zërave që vijnë nga mazhoranca, sepse numra kaq të lartë arrin të miratojnë dhe reformat zgjedhore. Mund të ishim parlament me 100 vetë në fund fare. Po, e kuptoj. Kështu kemi qenë edhe para se të vinte pluralizmi. Në kohën e Enver Hoxhës, gjithë dorë trokisin, ishin të lumtur kur janë përfaqësues opozitës ata se janë nga lista. Në rregull, jo them të paktën çfarë shikojmë, kemi majorancën, këtej kemi të deputetët e gjithmonë kur flitet për këto deputet, çdo kush në fillim mbështetet tek ligji, tek pjesa juridike, tek procedurat KQZ-s etj. Por nëse pyet njëri, beson vërtet që këto janë pjesë e opozitës, të gjithë thonë stop. Moralisht këto janë të komprometuar këto deputet. Të paktën një pjesë e mirë e tyre, sepse mos i përgjithsojnë të gjithë. Nëse flasim hapur, nuk besojmë se ka opozitë në parlament. Unë do të distancohem, jo moralisht do të thosha, unë jam dakord me atë që e kuptoj, që këta deputet nuk janë ata për cilët njerëzit votuan, sepse ishin në fund të listave dhe ishin atje pra qëllimi ishte të mbusheshin listat, sepse edhe pretendimet nuk ishin që do fitonin 16 deputet nga lista e Tiranës, po themi, po të parë. Kështu që ajo nuk kupton. Po nga ana morale, ata nuk kanë bërë në një dëm morale apo diçka për të ndjerë, domethënë në këtë e kam po është pak komike, do të thosha që ata janë atje, edhe një rastësi e fatit, por bota është me rrotat dori, dhe në fund fare është vendimi i atyre që ishin për të lënë ato karrige bosh që e mundsoi gjithë këtë. Ta nuk ishte asnjë shans në botë të bëheshin deputet, nuk ishin asgjë në dorë si individ, por erdhi dita kur KQZ-ja i njoftoi dhe i tha eja sepse të takon detyra. Jam absolutisht dakord. Është komike, por pse është komike? Komike, të gjithë këtë situatë e bën përpjekja e mazhorancës për ta shitur atë si diçka serioze, për ta shitur këtë si një opozitë të vërtetë. Kjo përpjekje për të thënë që gjithçka është normale në këtë situatë na bën ne ta shohim me sy në vend të qeshëm me këtë gjë. Të gjithë ne. Pavarësisht se siç thatë edhe ju, nuk ka asnjë, ato nuk kanë shkelur asnjë ligj. Ato janë pjesë e listave të Partisë Demokratike dhe të LSI-s. Lulzim Basha dhe Monika Kuremadi i kanë firmosur, i kanë shkruar emrat e tyre në këto lista. Le të mbajmë përgjegjësi tani që këto deputetë në thonjë se po i rrjedhin drejt parlamentit. Megjithatë, a është ky parlamenti që duam? Nuk besoj. Parlamentet të tillë, përveç se qesharak, nuk i bëjnë mirë as. Ne ka dy opsione përpara. Cila është çfarë mendojmë se do duhej që të ndodhte, nëse mund të marrim edhe t'japim një opinion mbi situatën. Ne kemi folur edhe herë tjetër çfarë do duhet ndodhte në një momentin që opozita mori një vendim ekstrem, si ai që bëri. Për mendimin tim, Edi Rama nuk duhet të kishte duhet të kishte qeverisur më mirë. Them qeverisur qoftë në ekonomi, qoftë në marrëdhëniet me sistemin gjyqësor, prokurorin, qoftë dhe në marrëdhënien me opozitën, qoftë dhe në komunikimin që kishte me opozitën, qoftë dhe në reflektimin që duhet bënte përkundrejt amendimeve, projektligjeve të ndryshme që vinin nga opozita. Paraprakisht, nëse kryeministri Rama do të kishte qenë më fleksibël përkundrejt opozitës,
Unë mendoj që ai mund të ishte shmangur. Po këtë në të kaluar, këto është arrogant. E ka shfrytzuar pushtetin, ka bërë si ka dashur, ka thënë deputetëve, dhe shohim teatrin, votoni. Gjithë kanë ngritur kartonat, kanë votuar për ta shohur teatrin pas një ide. Pra, kjo dihet. Po pyetja është si zgjidhet kjo situatë tani? Në situata është pa precedent, zgjidhja është shumë e vështirë për t'u parashikuar. Por të dyja palët nuk do t'i shpëtojnë dot një marrëveshje. Se kush do t'i ul këto në një tavolinë, në një tryezë, këtë nuk e dim, por le të shpresojmë që ndërkombëtarët të luajnë këtë rol, sepse presidenti pati një takim me zotin Basha disa ditë më parë, të pa konfirmuar nga ata vetë, po. Të pa konfirmuar me burime zyrtare, por konfirmuar nga burime të tjera. Dhe çfarë mund sillte ky takim, nëse do të kishte ndodhur? Takimi është interpretueshëm në dy plane. Sepse dhe vetë deklaratat e Ilir Metës janë të interpretueshme. E para është që presidenti ka thonë unë jam gati të lë mandat, unë jam gati të sakrifikoj jetën time si Salvador Allende etj. etj. Pra një qëndrim që e thellon akoma më shumë krizën. Nëse presidenti bëhet palë me opozitën në këtë aksion ekstrem, ai do ta thellonte akoma më shumë krizën duke vënë akoma pozitë më vështirë Edi Ramën. Por presidenti ka thonë edhe që duhet dialog. Nëse presidenti takimin me Lulzim Bashën e përdor për të bërë ndërmjetësin. Pra ne nuk e dim çfarë ka biseduar me të, por nëse ai është ulur të bëjë ndërmjetësin mes Lulzim Bashës dhe Edi Ramës për të gjetur një zgjidhje, atëherë kjo do t'i zbuste. Mendon që mund ta kryente këtë rol presidenti Meta në momentin që ai ka mbajtur pikërisht hapur këtë, le të themi, qendrim të tij duke u vendosur thuajse në krah të opozitës dhe të qendrimeve që ka mbajtur opozita. Mund ta bënte moralisht detyrën e arbitrit midis këtyre dy palëve kur duket që ka mbajtur hapur palën e njërës palë? Anën e njërës palë? Unë nuk mendoj që e kam shpjegimin e presidentit. Çështja është se nëse Ilir Meta e ka bërë atë deklaratë, sepse vërtet mendon që ai duhet ta dorëzoj mandatin, duke marrë në dorë DSI-n më pas, duke u bërë me Lulzim Bashën në koalicion, për të shtuar presionin mbi Edi Ramën, për të provokuar zgjedhjet parakoshme dhe si të tillë LSI dhe PD-t të tjera akoma më të forta, për të rrëzuar Edi Ramën, kjo është një interpretim. Interpretimi tjetër është se Ilir Meta ka deklaruar se do të dorëzoj mandatin për të shtuar presionin mbi kryeministrin Rama që ai të ulet me Lulzim Bashën dhe Bashën me Ramën. Megjithatë Dori, ende tani më bën rreth 3 muaj nga ky aksion opozitar, bën 2 muaj që mandatet janë ndjekur, s'ka asnjë deklaratë, po themi, ndërkombëtare që të jetë në mbështetje të PD-s, madje ka pas disa deklarata qartazi komplimentuese të punës së qeverisë dhe procesit reformës në drejtësi nga ana e amerikanëve dhe Bashkimit Evropian. Nuk ka asnjë organizatë që të marrë me zgjedhjet, si ose bëhe Odiri për shembull, që të ketë mbështetur argumentat e Partisë Demokratike në gjithë to 60 ditë që kanë kaluar. Pra, mbetemi në retorikën e atyre që thonë që Edi Rama, unë dëgjoj që thonë është fashizëm, ka shënë në dorë gjithë shtetin, është po bëhet, domethënë këtu po hym drejt një diktature, është si në 47, 46, që janë mendimin tim disi të egzageruara në lidhje me sa ndodh vërtet, domethënë kështu. Por nëse shkojmë në zgjedhje, pyetja është këtu. Se që të ketë zgjedhje të reja, kjo nuk është fundi botës. Dhe të parakoshme, kjo nuk është ndonjë koncept i huaj, zgjedhjet parakoshme ndodhin gjithkohës. Por opozita insiston që do të ketë zgjedhje të parakoshme dhe Edi Rama nuk do të jetë kryeministër kur ndodhin këto zgjedhje. Nuk është kjo e rrezikshme, një president ku minoranca kërkon që të vendosë se kush është kryeministri i vendit e ta përcaktojë këtë në një tavolinë, edhe nuk do t'i hapte kjo rrugë që pastaj minoranca e ardhshme, që mund të jetë mazhoranca e sotme, thotë po ashtu ne e anullojmë lojën, nuk duam, edhe parlamenti të shpërndahet ose ndryshe bëhet qesharak. Ku hym nëse futemi në këtë qerthullin që sa herë nuk na pëlqen, djegim mandatet, edhe loja duhet fillojë nga fillimi. Dhe zgjedhjet u mbasin vlerën, se imagjinoj pastaj që fushatat elektorale dhe gjithë premtimet nuk do të kishin vlerë nëse 2 muaj, 3 muaj apo një vit mbas zgjedhjeve, pala humse thotë djegim mandatet, shkojmë prapë në zgjedhje. Unë mendoj që po, është vërtet, rrezikojmë të hyjmë në një rrezikojmë të prishim sistemin demokratik në një cikël krizash të pafund, duke qenë se opozitat në një moment X mund të dorëzojë mandat dhe me sistemin zgjedhor që kemi, gjithmonë opozita do të ketë mbi 60 mandate në parlament, si e tillë duke dorëzuar mandatet provokon kriza realisht. Por nga ana tjetër, ai duhet një shkundje sistemit me të cilin qeveriset Shqipëria, mendoj se po. Sepse krimi dhe korrupsioni
kishin arritur nivele të papara më parë. Sepse krimi kishte arritur deri në parlament, sepse krimi kishte arritur të bëjë dhe nuk e di, përfaqësonte bashkitë në për qytete. Ja turp me çfarë ishte bërë, po. Në vërtet. Sepse korrupsioni është në nivele maksimale në Shqipëri. Ai duhet një shkundje këtij sistemi qeverisës, ne po paguajmë taksa, si po menaxhohen taksat tona. Për mendimin tim, po menaxhohen në mënyrë skandaloze. Dhe edhe në raportin e fundit të Transparency International, që Shqipëria kishte zbritur me 8 pikë, pra të gjithë shqiptarët, përveç se mendojnë që kjo është qeveria më e korruptuar në Europë, kanë bindjen se brenda një viti qeverisja është përkeqësuar, akoma më shumë për hir të korrupsionit. Atëherë, a është rreziku i krizave? Po është. Ai duhet një shkundje këtij sistemi, po i duhet. Eksakt. Ajo çfarë ti po përshkruan ama është një ambient perfekt për të bërë opozitë. I përkryer, kur ti ke gjithë mundësitë, mund të bësh opozitë fort, sepse ke arsye me çfarë të bësh argumentat fort, edhe brenda parlamentit, edhe protestat jashtëzakonshme ku ta thrasësh popullin, po pa shkatruar mekanizmin demokratik që është sistemi zgjedhor 4 vjeçar. Opozita që kemi ne, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për janë pjesë e këtij sistemi. Është vërtet. Unë nuk mendoj se këto janë janë alien të pastër, të pakorruptuar, edhe janë pjesë e këtij sistemi. Fundit edhe njerëzit që po i shkojnë drejt që futen në parlament. Në fundit edhe fakti që vetëm militantët bëhen pjesë e protestave këtyre. E njerëzit që kanë mbledhur edhe vetes këto forca politike, që le të themi janë njerëz të gradës së mesme dhe të ulët në shumicën e rasteve me ca përjashtime të pakta, ka shumë njerëz që nuk duan as të qasen te këto forca politike, sepse e ndjejnë që cënon integritetin e tyre personal. Megjithatë mua më duket vetëm që më duket sikur ne me këtë veprimin kështu mund të hedhim edhe foshin bashkë me ujin e Vaskës, që duam ta nxjerrim jashtë. Por këtë nuk e dim akoma. Besoj mos ndodhi ashtu. Mirë, në rregull, ndez shumë debati këtu, në rregull, mirë, shumë mirë. Përpiqemi të sqarojmë diçka duke i parë nga këndvështrime të ndryshme natyrisht, dhe prandaj dhe Dorin e kemi në emision. Okej, Dori, faleminderit që ishe me ne. Bukur, atëre kemi sërish të fotot e një më parë dhe më pas do të jemi për të folur për letërsinë, por edhe për të parë diçka për një vështrim të rrjetet sociale me Erionin. Gjithçka mbas pak. Super.
Disa imazhe shumë interesante që vinë nga e gjithë bota. Mirë, Erion duhet këtu me ne për të folur pak për rrjetet sociale, disa nga postimet që kanë bërë buj atje apo na kanë tërhequr vëmendjen. Erion, edhe një herë mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjej. Po, kanë bërë buj pasi gjatë ditës së dieshme pati lajm, ishte protesta e pestë opozitës, pati rrëmuj, pati shtyrje, pati tentativë për çarje gardi policor, pati zhvendosje të gardit policor me disa metra, pati marshime, pati plot gjëra. Boj të zezë Por arsyeja se do dalte boja zezë, prandaj lash pa përmendur. Arsyeja pse ishin të gjitha këto, sipas kreu demokrat Lulzim Basha, ishte ëndra për një Shqipëri evropiane. Madje në rrjetet social Facebook, për herë të parë ndoshta në kaq ditë kryedemokrati shkruan Shqipëria si Evropa është frymëzimi ynë, ndaj nuk ka tel me gjemba që e mban vrullim popullor për ndryshimin e madh që sapo ka nisur. Sikurse u thash edhe gjatë edicioneve informative, ishte fakt ajo që ndodhi që sa herë që merrte fjalën Basha në podium, automatikisht njerëzit merrnin vrull dhe i turreshin, vërsuleshin që të gjithë policisë dhe atij kordonit që mbronte ndërtesën e parlamentit për ta shtyrë dhe për t'u futur brenda në të. Si thua indiste, fjala e tij kishte fuqinë ndezëse. Domethënë, sepse duhet të jenë të gjithë liderët duhet të jenë të kujdesshëm çfarë thonë aq më tepër përballë një turme të nevrikosur dhe të inatosur, dhe kjo është shumë thelbësore. Kjo pa dje që sa herë thonte diçka vdekja liri, vdekja demokracia, ata turreshin. Kjo mund të ishte një mirë për një lider që në çdo fjalë të tij turma si thua e jeton, edhe e ndjek populli. Një lider. Do eci më tej gjatë protestës, sikurse e the edhe ti, pati edhe lyerje me boj. Marshkas ndoshta nga një precedenti më parshëm në parlamentin e Shqipërisë, ku Edi Paloka i hedh boj kryeministrit, dje pati lyerje me boj në muret e Ministrisë së Brendshme. Dhe në lidhje me këtë, Taulan Ballaj, Partia Socialiste, ka dashur të shkruaj përse i bëni këto gjëra, madje në një video që postohet në rrjetin social Facebook dhe në profilin e tij, automatikisht duken qarta edhe disa imazhe të Albana Vokshit që takon njerëz, por sikurse thot Taulan Balla në rrjetet sociale, ajo është duke i paguar njerëzit pjesëmarrës në protestë. Në lidhje me këtë ngjarje dhe në lidhje me faktin dhe akuzën e Taulan Ballës, ka reaguar vetë zonja Vokshi po nëpërmjet rrjetit social Facebook, ku nëpërmjet një postimi, ju lutem kaloni tek postimi i zonjës Vokshi, nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale. Pra, ai përgjigjet si thua akuzës, sikur kjo ka paguar protestuesit për të lyer me boj për pjesëmarrje në protestë në radhë të parë, pastaj edhe lyerje me boj. Dhe ajo thot, nuk hoqëndor nga metodat e sigurimit të shtetit dhe KGB duke sajuar e shpifur për të baltosur njerëzit e lirë. Taulan Balla e di që mendjen e ke vetëm tek paratë, e di që shitesh dhe bliesh lirë tek padroni i radhës. Me që të ka blerë krimi organizuar prej kohësh, po të kujtoj që qytetarët e lirë as nuk blien dhe as nuk mund të shantazhohen. Keqardhje për nivelin ku është katandisur Partia Socialiste, shkruan ajo ndër të tjera. Por do kalojmë tek një tjetër status, do mbetemi gjithmonë tek protesta, vazhda e protestës, ajo çfarë ndodhi gjatë ditës së dieshme. Gazmend Bardhi ka pasur një reagim të ngjashëm, duke dhënë edhe arsyet sipas tij përse njerëzit dolën në protestë, por mbi të gjitha përse ata persona morën guximin për të lyer muret e ministrisë. Ndër të tjera i thotë njollat e zeza sot mbi Ministrinë e Brendshme nga qytetarët ishin: 1. Për Sajmir Tahirin, kampionin e narkoshtetit në Ministrinë e Brendshme; për Fatmir Xhafajn, kampionin e përdorimit të policisë së shtetit për të mbrojtur vëllain trafikant droge; për Leshki Mikën, thot, kampionin e servilizmit, paftësisë dhe korrupsionit. Tik-tak, koha po vjen. Janë këto thënit e vazhdueshme të Partisë Demokratike kur vjen puna tek qeverisja apo te kjo qeveri që duhet të lër vendin, një qeveri që i shërben popullit dhe është për popullin. Do lëm pas këtë pjesë, do ndalemi tek një tjetër moment i protestës që vjen nga goja apo nga duart, le themi në rastin konkret, të zëvendës kryeministrit Erion Braçe në lidhje me bojën. Ai ka dashur të referohet të disa pjesëzave gjatë statusit të tij në Facebook dhe në rrjetet e tjera sociale, teksa shkruan që në fund të fundit për këtë bojë do paguajë gjithë secili prej nesh. Ndaj duhet të ndalemi të parë sa të shkatrojmë pronën, atë çka është publike, automatikisht duhet të mendojmë më parë se kush e pagua në të pjesë. Në pak rreshta do të lexoj përse ormik përse. Basha nga Rusia i ka bërë parat e tia, përse nuk mendon, flet, debaton, bind dhe fiton. Se bëndot, përse shkon të dhuna? Që gjeti godinën se njollose me të zezën e partisti? Po partia a u zbarë se i more ti për atë mur të zezën?
Ishin këto disa prej vargjeve, sepse ka dashur ta sjellë Numerologi i zonë kryeministit. I cili për shkruaj atje ka quajtur Basha si Sasha për ta rusizuar. Rusifikuar si thuhet, më fal Alona. Në gjuhën shqipe të pastë. Sasha është emër tipik burri, mos u çudisni. Po pra, Sasha Alexander, nuk e sham për gjinin në këtë rast. Jo, domethënë që është emër patjetër. Më qenë sidomos pyetja retorike, po çe gjeti godinën. Por edhe kësaj radhe, ashtu sikurse në protestat e mëparshme, ka pasur dhe një person identifikues. Ka pasur atë që bën foton e ditës apo xhiron e protestës kur vjen puna tek protestuesit. Një ndër ta ka qenë një person gjatë ditës së dieshme, i cili në duar mbante flamurin shqiptar dhe atë të Bashkimit Evropian, dhe ky person, kjo është foto që është shpërndarë në rrjetet sociale masivisht, është tërhequr zvarr nga policia. Por në lidhje me këtë, Edi Paloka ka dashur të sqarojë se cili është ky person dhe ai thotë zotëria në foto është Gjergj Çuni, është invalid. Sot me një dorë mbështetet në pataric dhe në tjetrën mbante flamurin kombëtar dhe atë të Bashkimit Evropian. Ai vjen në çdo protestë sepse kjo qeveri ka hequr edhe pensionin e invaliditetit, bukën e gojës. Për ta treguar me pamje ilustruese këtë person, ish kryeministri Sali Berisha, po në rrjetin social Facebook, ka hedhur edhe ai një video ku tregohet që në të vërtetë ky person është një invalid. Në qoftë se e luani videon, do mund ta shihni se për kë bëhet fjalë. Personi mban patericën dhe në anën tjetër proteston me të dy flamujt. Jo, natyrisht, këto janë raste që duhen dënuar. Ky është personi ndaj të cilit është ushtruar ajo tërheqja zvarr dhe që u bë njeriu i protestës gjatë ditës së dieshme. Shumë faleminderit. Kaq është. Faleminderit Erian. Faleminderit disa prej imazheve pra dhe lajmeve që vinë të lidhura me ditën e dieshme. Okej, kemi minuta publicitet më thon nga regjia dhe më pas do të jemi në studio sërish për të vazhduar me informacionet tona. Rikthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, ekranin aty CNN, zonën e Zotërin, tani shkoa për të takuar Tanjën edhe një herë dhe të marrim informacionin e montit për të fundit të gjatë programit tonë. Kujtoj se Tanjën do të takoni sërish gjatë ditës në aty CNN për të tjera përditësime mbi montin. Po, në fakt unë do të bëja vetëm një përmbledhje të shkurtër për të gjithë shikuesit e A2 CNN. Kjo fundjavë do të jetë e kthjellët, por e freskët, pra e freskët nga ora 7 e mbrëmjes deri në ora 9 apo 10 të mëngjesit. Pjesa tjetër e ditës do të shënojë temperatura relativisht të larta, do thosha, nuk priten temperatura 24 apo 25, por pritet maksimumi 20-22 gradë Celsius në zonat e ulërësirës, ndërkohë në zonat malore do të jetë diçka më freskët, maksimumi pritet të jetë jo më shumë se 14 gradë Celsius. Problematike gjatë fundjavës do të jetë era, sot dhe nesër më e fortë, ndërkohë ditën e diellit disi më e butë, pasi do të kemi dhe prezencë të vranësirave, por reshje nuk priten këtë fundjavë. Ky është informacioni në lidhje me kushtet e motit për këtë fundjavë këtu në A2 CNN. Faleminderit Tanja për këtë përmbledhje që na bëre, pra për sa i takon edhe fundjavës që kemi përpara, por ndërkohë vazhdojmë marrim një tjetër informacion të fundit, është ai i sportit. Presim të lidhemi me Realdi dhe më pas ju kujtoj që do të flasim për letërsinë, sepse janë pikërisht autorët e këtyre librave të letërsisë bashkëkohore apo shqiptare, autor shumë të mirë. Agim Baçi si gjithmonë këtu në studio do të na japi arsyet pse duhet i shfletojmë këto libra dhe pse jo dhe ti lexojmë me kërshëri. Por le të bëjmë më parë një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me studion e lajmeve, kemi atje Eraldin në takimin tonë të fundit. Erald, linja për ty. Nga futbolli gjysmë profesionist anglez në këtë moment, aty ku vjen edhe një gol i cili padyshim është kandidat për çmimin Pushkash. Një gol që do të thotë si goli ndoshta edhe më i bukur i vitit. Protagonist ishte lojtari Bromsgrove Sporting, Jason Coway. Një perl me kontroll të jashtëzakonshëm të topit, goditje fluturimti që nuk i lë asnjë shans portierit të reagojë. Ky është realisht një kandidat serioz për çmimin e golit më të bukur të vitit 2019. Do ndryshojmë sport tashmë, 2 herë kampion bote në Formula 1, por i apasionuar i madh pas garave me makina, dhe ku gjatë viteve të fundit ka zhvilluar teste me disa prej tyre. Fernando Alonso ka marrë pjesë dhe ka fituar në garën 24 orëshe të Le Mansit, në Rolex 24 dhe në Sebring 1000. Gjithashtu ai po shpreson ta përsërisë suksesin në Indy 500, ndërsa janë arritur spekulimet për përfshirjen edhe në rallin e Dakarit. Alonso testoi në shkretëtirën e Kalaharit, 900 km larg Johannesburgut në Afrikën e Jugut,
makinën Toyota Hilux. Është mëse normale që nëse shihni pista me dëbor, mendja ju shkon me njëherë te skit, por ajo që ndoshta nuk e kishit imagjinuar ndonjëherë është se në dëbor mund të luhet edhe volejboll, ashtu siç ndodh në plazh. Kjo ka ndodhur në Austri, aty ku është edhe ndalesa e parë e turit botëror të volejbollit, i cili përfshin evente edhe në Argentinë dhe në Itali. Një aligator gjigant ndërpreu një lojë golfi në Georgia, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një zonë ku për llogaritet se jetojnë nga 200 deri në 250.000 reptil, ky ekzemplar është i veçantë për masa teje të mëdha. Me sankthi të pranishmëve, aligatori qëndroi pak sekonda në fushën e golfit për të zhytur më pas në ujë. Kjo ishte një përmbledhje disa prej kurioziteteve që ka ndodhur në botën e sportit. Blendi dhe Aulona, linja është sërish për ju. Faleminderit, realisht shumë interesante këto lajme të fundit. Faleminderit. Kështu që do të luaj golf. Okej, mirë. Koha tani për letërsi të mirë, sepse kemi Agim Baqin si çdo të premte këtu në studio. Mirëmëngjes. Faleminderit që jemi ne si çdo të premte. Dhe për të folur, e them edhe pak më parë, për emrat e autorëve shqiptar, sepse duhen promovuar dhe ata dhe duhen përmendur gjithashtu, për Ardian Kurçukun, Gazmet Kaplanin dhe Arben Dedi, apo jo? Gimi. Në fakt më tre unë kisha marrë. Apo ke marrë më tepër sa ka. Po nisim me Ardian Kristian Kurçuku. Shikoj që ke Home është libri i parë atje. Kemi folur madje. Por ne kemi pse i mora këto emra, domethënë Gazmet Kaplani, Arben Dedja. Po. Janë sot emra të cilët sjellin një letërsi e cila shkruhet vërtet për të shkuar në Shqipëri ose për Shqipërinë, por shkruhet nga jashtë. Duket si një këndvështrim, një ardhje krejt ndryshe, domethënë nga një kënd tjetër, në një ftohësi tjetër. Për ta sqaruar, këta janë autorë shqiptarë cilët të gjithë jetojnë jashtë vendit. Edhe këto që ka marrë dhe Thanas Medi dhe Henrik SG që fitoi çmimin e Ministrisë së Kulturës, domethënë dhe Entela Tabaku që jeton në Suedi dhe drejton katedrën e gjuhës shqipe. Për shembull, Ardian Kurçuku nga Rumania. Po, është një autor, unë mendoj që është një autor shumë i rëndësishëm i letërsisë sot me shqipe. Është nga ato autorët të cilët ka një stil të veçantë, dhe në gjithë letërsinë e tij po thuaj se edhe pse jeton prej shumë vitesh, gati domethënë 27-28 vite në Rumani, ai ka të gjithë projeksionin e letërsisë, domethënë e asaj që ka ndodhur në Shqipëri dhe pjesës e vazhdimësisë, ku ai njeriu nuk është shkputur dot nga e shkuara. Si është ky libër për shembull, Home është pikërisht historia e një grupi në fakt emigrantësh, por në qendër është pikërisht ky, i cili ka vdekur dhe tani nuk i po. Edhe Home po, natyrisht. Pra, nuk është rasti, dhe ai e gjen gjithmonë, është nga ato autorët që me emrat ka gjithmonë një lojë shumë të rëndësishme në atë. Ka dhe librin Ati, ka domethënë që rikthen pikërisht të shkuarën, të tashmen, se si ndërthurën, domethënë. Të njëjtën gjë bën dhe Gazmet Kaplani, vi fjalë tek libri i fundit i Keq i Vetes, dy personazhet janë Karli dhe Frederiku, që në fakt i Ati, si një antar i fortë i Partisë Komuniste, ka vënë Karl Marxi dhe Frederik Engelsi, dhe janë dy. Domethënë janë dy tipa krejt ndryshëm që njëri që është i kanak që ikën, tjetri që do të qëndrojnë në det, domethënë dhe mënyra si përballet e shkuara tek ato. Është Arben Dedja unë them që është një kirurg i të shkruarit, fakt ai është kirurg në profesion, doktor, por mënyra se si shkruan ka atë. Në Itali, pra Arben Dedja jeton dhe punon në Itali, kirurg dhe gjithashtu letrar, shkrimtar shumë. Është Thanas Medi që është fitues madje. Nëse ti ikën shumë shpejt me këta, por do të mbetëshim pak tek disa nga temat, sepse diçka është që i lidh. Di pse bëj shpejt, sepse ka shumë mundësi që të marrim një nga një veç e veç, domethënë. Edhe një herë tjetër, po mirë, nuk do të ishte keq fakt. Po mirë. I mora këto emra, janë edhe disa emra të tjerë. Madje me një kështu me një projekt Ministrisë Kulturës kam dashur që gjimnazistët të njohin këto, domethënë të kenë mundësinë që të njohin letërsinë bashkëkohore shqipe. Sepse nga mënyra se si përshkruhen gjërat sot, duket sikur nuk i kemi vënë vendin e duhur, ose ndoshta nuk kanë arritur ende të jenë pjesë e debatit të rëndësishëm në. Në vërtet, le ta themi, emra si Ardian Kurçuku, si Arben Dedja, si Gazmet Kaplani janë të njohur në rrafet letrare, natyrisht, madje shumë të njohur,
por nuk janë emra të përditshëm për publikun shqiptar dhe ka shumë njerëz që do thoshin nuk i di, nuk kam dëgjuar ndonjëherë për ta. Pra kjo është ka përshtypjen ajo çfarë ti po thua dhe se si vjet rreqën që nuk u është dhënë ajo vëmendje që do duhej tu ishte dhënë. Në këtë lloj projekti dhe në bashkëbisedim me gjimnazistët, në fakt kam dashur të them këtë gjë që letësia shqipe është ajo që shkruhet në çdo vend botës shqip, domethënë edhe çdo që e shkruan nga autorët dhe çfarë është e rëndësishme në këto autorë që jetojnë jashtë, sepse ato e sjellin në një këndvështrim tjetër, duke sikur janë ftohur, domethënë më shumë për ta parë njërin me një vërtetësi më të madhe, me disa të vërteta që nuk kemi dashur t'i themi. Dhe këto janë autorë që i kanë thënë, qoftë Dedja, qoftë Kaplani, qoftë Kyçyku, pastaj kemi edhe Thanas Medin, edhe Henrikun, edhe madje ky Henrik Segeja që fitoi çmimin është një letësi që pak e prek atë Shqipërinë, dhe një poete shumë fantastike në fakt në Tele Tabaku, e kam zbuluar vonë. Në Tele Tabaku, po e përmend. Një vajzë shumë interesante me atë poezinë origjinale, me atë Gjë në Suedi, kam përshtypjen? Po, drejton katedrën e gjuhës shqipe, domethënë dhe është poete shkodrane, i është kthy poezisë vonë, shumë interesante. Ka diçka që i lidh të gjithë këta personazhe, sepse këta janë larguar nga Shqipëria pak a shumë në të njëjtën kohë në vitet 90 dhe në letërsinë që shkruajnë sot shohim se ata kthehen pas në kohë dhe trajtojnë epokën e komunizmit, vitet 70, vitet 80, mënyrën se ishim si jetonin, pra ajo Shqipëri e cila nga sa duket ka lënë shenjë tek ata. Dhe siç po thoshim kanë këtë qartësi, këtë optik, pra të parë gjërave më nga larg, këtë nuk do ta quaj perëndizim, sepse nuk janë domosdoshmërisht në perëndim, nuk ka të bëjë me atë, por ka të bëjë me të qenit larg, të qenit jashtë, të qenit në kultura të tjera që janë në rrymë zhvillimi. Kjo e bën përbashkët një gjë që atë dheu e shkuara, ajo që kanë kaluar prindërit tanë, ajo që ne kemi patur në fëmijërinë tonë, është e pashlyeshme. Dhe gjithë autorët tregojnë këtë. Janë pothuajse në një moshë, domethënë pothuajse gjithë ato që kemi marrë këtu, rrafin në këtë lloj moshe ku pjesën më të madhe të rinisë kanë kaluar në Shqipëri. Dhe ajo do me thënë një atyre gjërave, domethënë dhe shikimi. Ka një impresion po afrohen të 50-tave, pak nga pak. Po ose e kanë kaluar ose janë tek 50-tat dhe do thotë që atë lloj pjesë të rinisë, atë lloj jete që kanë bërë, atë raport me prindrit, atë raport me jetën, ato nuk e kanë të pashlyeshme dhe e vetme mënyrë është ta qartësojnë me letësinë e tyre. Dhe fatmirësisht kanë arritur të sjellin libra që unë besoj që do të jenë një gjë shumë e mirë për ato që do lexojnë, për të njohur njeriu në asaj kohe. Pra ti mendon që është mirë të flitet. Shumë e mirë, janë një identitet i kohës komunizmit, jo në kuptimin thjesht për ta urryer, domethënë, për ta njohur njeriu, për ta kuptuar njeriu se çka ndodh realisht me të. Edhe se për shembull rritë sot e kanë vështirë të kuptojnë si mund të denatyrohet njeriu deri në pikë, domethënë siç është denatyruar komunizmi. Dhe këto autorë sjellin, arrin ta sjellin ata. Garbin Dedja këtu kemi Kulla e Mishit, por unë do të përmendja edhe historia skatologjike, librin tjetër, i cili është i mbushur me ca fabula nga koha e komunizmit, mjaft bukur. Për shembull, atje shkruhet se si nuk mund të kishte qen apo mase qen se mos e shpi sepse shihet si figurë huaj, letra gjenike shihet si figurë huaj nëse e përdorje, dhe peshku që lejohej të mbajë në shtëpi do të ishte i kuq. Edhe buallin e vrasin sepse bualli nuk është kafshë që i duhet komunizmit, duhet vetëm kaulli. Por shumë të bukura tregimet e Arben Dedjes. Do të përmend Ardian Vebiu mund të kishte qenë një tjetër emër që shkruan së largu. Fatmirësisht ne do kemi fatin të flasim, fakt do unë besoj që duke i dhënë ull kësaj në këtë raport, këto janë autorë që mendoj që lexuesi ka nevojë të njohë, domethënë edhe ti takoj ki. Jo vetëm për ato që shkruajnë, por edhe për mënyrën se si e shkruajnë. Domethënë, këtu nuk janë thjesht se këto prekin një të shkuar. E përbashkët këtyre është që prekin kohën e shkuar dhe jetojnë jashtë Shqipërisë, por kanë një përbashkët më të madhe. Unë them që kanë hyrë, domethënë, dhe kanë shënuar emrin e tyre në letërsi. Pra, duhen studiuar për këtë. Fundi fundit kur ne lexojmë, ne shikojmë një koncept estetik. Do unë besoj që janë emra të cilët sugjerohen për të lexuar dhe për estetikën e bukur të të shkruarit. Pra, këtu bashkohet ajo që ne na lidh, një nevojë për ta njohur njeriu dhe është një brez që ka nevojë ta njohë njeriu, por duke i çuar përmes një letësie shumë të mirë, ne kemi edhe më të lehtë. Le ta themi pra këtë që përveç se janë, po, përfaqësojnë një kohë, por janë autorë të mirë, shkruajnë vërtet mirë këta libra. Ardian Vebiu me ato, për shembull, shokut Shyti ka arritur të ndërtojë një personazh që ne duket sikur e takojmë çdo ditë. Këtu tani më dhe gjuhë huaja, po lexoj në greqisht ishte botuar çantën kaq mora, domethënë, sa autor që jo që janë të rëndësishëm. Është ide e mirë kjo që thua që ndoshta meqense janë vërtet autorë shumë të mirë, a vlen që edhe për publikun të japim informacion dhe t'i përmendim sepse libra që nuk zgënjejnë, nëse
njerëzit do t'i lexojnë, do t'i pëlqejnë këta libra, janë libra shumë të mirë. Gimi, të të bëj pyetjen që kemi hedhur sot teleshikuesve, jam kurioze të di përgjigjen tënde. Nëse do të mund të zgjidhje një problem nga Shqipëria, nga do t'ja nisje? Një vetëm. Vetëm një problem. Që do të kishe mundësinë që të zgjidhje një problem në Shqipëri. Nga cili problem do ta filloje? Shkollat. Arsimi. Mënyra se si mendojnë, atë do bëjmë. Dhe po them, pse them shkollat? Sepse po bisedoja me një mikën tim dhe ai ishte i trishtuar se ishte bërë një sondazh tek klasa e djalit vet, domethënë, dhe nga gjithë klasa vetëm njëri mendonte që do jetonte në Shqipëri. Gjithë tjerët mendonin se do jetonin jashtë. Dhe ky është trishtim i jashtëzakonshëm. Ja, fëmijë në cilën klasë? Në klasë 3. Është trishtim shumë i madh. Të mendosh, domethënë, do të thotë që ato pasqyrë ndo që flitet në shtëpi, do të thotë që prindërit e tyre janë gati gjithë me ai dhe qëllonte vetëm njëri. Në ato e thoshte që ne do ikim gjithë, domethënë vetëm ai dhe është trishtim shumë i madh. Dhe normalisht që vetëm në përmes shkollës ne mund të edukojmë njerëz që të jetojnë këtu, ta duan këtë vend. Se pyetja është që sa mësues sot mund flasin për Shqipërinë në shkollë dhe të kenë guximin që kalamaj do të dëgjojnë. Jam të shtuar, kështu që aty fillon të shkolla. U hapën dilema të mëdha në fund të emisionit. Pyetje shkëlqyera Olona Minga do thosha, po nuk gjetë momentin e duhur. U trishtuam pak. Jo, është situata është ajo që është trisht me mikun tim, po diskutojmë s'ka mundësi, domethënë vetëm një fëmijë nga gjithë, domethënë ato është trishtim shumë i madh. Nëse gjithsesi le të ecim përpara dhe të shpresojmë që kjo Shqipëria të jetë vendi ku duam të jetojmë pavarësisht kësaj. Le të shpresojmë. Okej, Gimi, faleminderit që ishe me ne sot. Si çdo të premte. Dakor, mirë. Jemi në fund fare të kohës tonë, zonë zotrin. Ju e dini që ne jemi nga e hëna në të premte, prandaj ju lëm një takim për të hënën tjetër. Dita Jonë mbaron këtu, por nuk mbarojnë asnjëherë lajmet në A2 CNN, prandaj lëm takim mbas pak minutash me Alba Alishani, e cila do të jetë këtu me ditarin e orës 9. Unë dhe Olona do të shkojmë për fundjavë dhe kthehemi sërish të hënën. Po, bëjtat edhe ju përpiqemi ta shihoni fundjavën tuaj. Përgatitur dhe programin. Pra, sigurisht për punë, natyrisht. Rikthehemi të hënën, do të jemi këtu duke u pritur në Dita Jonë. Mirupafshim. Unë jam Olona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.